Uf, vajza, i me flok më ndafshi. A i sa më mori mali për ty shpirti im. Edhe mua më mori mali. Në nën çdo ditë prisa se do të vishti, por nuk erdhe. Jam hidhruar shumë me ty. Gjihan? Hajde atëherë. Filoni me këta. Mjekimi si po shkon? Ti po vazhdojnë me terapia, po jo? Po, po vazhdojmë, sigurisht. Por nuk ka shumë efekt. Jo, jo, do të ketë sigurisht. Çfarë po thua ti? Do të ecish, do të shohish. A nën harova të tregoj. Unë dhe nëna Dilara do të shkojmë në Dubrovnik. Pse? Ashtu, atje paska një klinik shumë të mirë për mjekim. Ashtu më tha, do të shkojmë atje. Ajde, bi, shiko, sa mishi mirë është. Kjo është mishi më i mirë. Nga kjo dalin vetëm dy copa, para fërsës 200 gram nga një qenjë. Ajde, i bëf mirë. Mos të ftohet, bi, hajde. Nën, çka bëre me punën ti? A filove me punë? Pasi erdhe këtu, do më thënë nuk jena punë. Jo, bia ime po kërkoj, çdo ditë kam pasur intervista pune, por nuk gjeta. Atëherë pse nuk vjen pranë meje? Ti sikur do të çndroje pranë meje, as në punë nuk je hyr. Unë të tregova ty se çdo ditë shkoj në intervist. Ti nuk ke kohë për mua, apo jo? Bi, nëse nëna jote nuk kishte kohë as 30 minuta, atëherë do vinte këtu. Hajde, hajde, filloni me ushqimin. Nëna Dilara nuk dëshiron ti të jesh aty. Ajo të tha mos se ja, prandaj ti nuk vjen. A janë fëmijën? Ti mendon se nuk e kuptoj këtë? Bi, hajde shpirt, hajde ha ushqim. Do të thotë se Azali u gëzua shumë pasi do të shkojnë në Dubrovnik. U gëzua shumë, u gëzua, si mos të gëzohet. Vajza është mërzitër shumë duke ndenjur tërë ditën në atë karrocë invalidore. U mërzit. Vajza ka të drejtë. Por në këtë klinikë ajo do të bëhet mirë, ajo do të del prej atij duke ecur. Shpresoj, Harun. Shpresoj të jetë kështu. Harun, të pyes diçka. Ti a e njeh gjuhën kroate? Ti si moje pjanstvo. Niti sam se od tebe otrijeznio, niti se mogu otrijezniti. Niti se želim otrijezniti. Urdhëro? Ti e gjendja ime e dehur. As që dua të kthjellem, as që mund të kthjellem. Këtë poezi e përktheva kroatisht. Por shumë vështirë ishte. Nuk e di se përkthem poezi. Në fakt edhe kur ishim në shkollë ti shkruaje poezi. Pse më pyet se a di kroatishtun? Sot u lajmërova në atë klinikë. Por pasi ata nuk dinin anglisht e kishe shumë vështirë të merren vesh. Ne nuk arritëm të kuptohemi. Ata tani kanë filluar të mësohen anglisht. Gjeneratat e vjetra nuk dinë as pak. Fundja ai është një shtet me perdet. Në rregull, Harun, çka po thua? A mund t'i besojmë të vërtet kësaj klinike? Nuk mund të garantoj, por nuk mund të humbasësh asgjë nëse provon. Ke të drejtë. Atëherë unë t'i rezervoj. Jo, nuk ka nevojë. Aeroplani im gjendet në aeroport. Mjafton që të vendosësh për datën e sigurt ti. Faleminderit, Harun, ti je shumë i kujdesshëm, por me të vërtet nuk ka nevoj. Do të shkojmë vetëm ne. A, ke ndonjë plan për sonte? Pse? Shpirt? A ti kujdesesh të rëkon për këtë bebe? Çka do të thotë kjo? Ku ta di bi, unë të rëkon e shikoj këtë bebe në prehrin tëndë. Pasi e dua, nën?
Një njëria nuk mund të adoj vëllajnë e vetë. E donë, sigurisht. E, ku po shkon ti? Do dalë për darkë me shoqet e shoqatës. Në regull. Erda, ma jep Gjansu. A fjetë e ti? Zonja Dilara, ju dukeni shumë bukur. Faleminderit. E, ku po shkoni kaq vonë në mbrëmje? Pse shikon? Jo, nuk ka gjë shpirt. Unë mund të vonohem pak. Mos e bëj merak, në rregull? Në rregull. Shiko, edhe kjo është grua dhe ne jemi gra. Shht. Ku shkoj? Nga ta di unë. E, djali, pa tjetër ti duhet ta bësh djali të qaj. Sa gjërat bukra, o zot. Sa gjërat bukra. Vajz. Of. Ai. Vajz, të gjitha këtu janë të zjera si gruri. Ai. Sa të bukura janë këto. Ai. Ai. Sa të bukura. Ai. Sa të bukura që janë këto. Ai. Shumë të bukura janë. Si e të tajmine? A dëshironi diçka? A ende nuk shkuan? Kam bërë qaj tani, hajde e jani. Nëna më në fund do të shmendet. Është në dhoma jo? Mos u shqetëso më shumë. Në rregull? Mos e larka në dhomë të lutem. A, Ozan? Mirë se erdhe. Si e, a je mirë? Ozan, shiko. Ne të gjithë jetojmë së bashku në këtë kulmë të shtëpisë, por asnjësi ne nuk takohemi. Sema! A, familje. A, ti Ozani? Përshëndetje, unë jam në Raj. Ky është Gjan Hashmeti. Emine, a bëre qorp? Unë kam pak punë, miru pafshim. Shiko këtu, Ozan, po pse tërkohon ti mbyllesh në dhomë, pse tërkohon ik në dhomën të ndër shpirt? Eja të të bëj një kafe dhe të ulim të bisedojmë. Shiko, Ozan, eja të të bisedojmë pakë? Shiko, Ozan,
unë tërë konti të shikoj dhe mendoj se kujtin gjanti, ha? Shumë i bukurje, ha? Oh, oh, më, shumë i bukurje të shumë. Më falni, por do të iki. Ashtu, ha? Kurse dhe kujtë din diçka për veten. Qka po bën Gjansu? Asgjë. A mundet të hy? Nëse më pyet se kur do shkojnë ata, nuk e di. Gjansu, mos fol kështu. Unë erdha të të takoj ty. Pastaj, ata janë familjarët e tu. Sigurisht se sa të duan të të qëndrojnë këtu. Familjarët e mi. Shikom jaftëna. Unë nuk duat të të shikoj kështu të pikluar. Çka të bëj? A të qesh? Mos filo sërish. Mos filo. Hazali nuk mund të esë për shakt me. Hazali këshu, Hazali ashtu, mjaftë më. Ozan, unë e umba veten më të vërtet. Asgjë nuk e ndjej, Edin. Nuk ndjej asgjë. Ozan, qiko, a e din se kush jam un? A e din se kush jam un? A e din se cilës familje i takoj, cilën një duhet ta jetoj? Asë gjë nuk di! Shiko, të gjitha këto janë mendimet e kota, në regull? Ti e motra ime, dhe ne jemi familja jote. Atëherë, kush është nëna Gylseren? Pse unë ende nuk mund të hidhrohem me të? Shiko, pa marrë parasysh se çfarë ndodh? Ajo është nëna ime, edhe unë ende e dua shumë. Hajde të dalim pak. Hajt. Do të presë të dera. Shpejt. Çfarë do me thënë se nuk mund të bëjmë asgjë? Ne dërësot parat, o zot, lëri fajtë gjinë, në regull, lëri fajtë gjinë të pamaratëshëm, nëse ka nevoj të ndryshoj edhe emrin e kompanis. Si e birë? Si e o birë? Mirë. Nëna në shtëpjeshtë. Qka të intereson ty? Qka të intereson ty? O zanë. Ti pse ende pjetë për nënën, me qëfar të drejtë po pjetë? O zanë, kujdese si fletë me mua. Bëva ti në shkatarove neve, në bëre copë, copë. Zdo gjë në mërë nga dora, zdo gjë ndodhe për shkakteje. Ozan, fol me zotë, ullit me mua, shiko kjo është herë e tre. Po të dojnë letjet edhe 4 edhe 5, baba. Kujdes. Ti vazhdo të argëtohesh me atë grua, shko dhe bëj piknik. Ty më së interesoj se shka ndodhë këtu dhe se ke një familje këtu. Ozan! Tani më del për balë dhe flesi baba me mua. Shiko të hash një shuplak. Ozan! Të kesh kujdesi si silësh pasi unë jam babajt. Dhe ke problem të ulemi. Të ulemi dhe të flasim të dy. Mësimi i parë, bëhu më i sjellshëm. A je mirë? Ozan, a je mirë? Ozan, a je mirë? Në rregull qetësoju, çka po bën Ozan, Ozan? Ku po shkon?
Ozan ku pëshkon, ato të dilin bashkëne. Belki de lime lime savurdun sevdiklerimi, belki de yalnızlığım, yaşamak zorunda oldum beraberliğimsin. Yalnızlığım, kanımsın canımsın, sen benim çaresizliğimsin. Yalnızım, bugünüm yarınım sen. Urdhëro Jansson. Nën, nën, e janë në shtëpi, të lutem. Bi, çka ndodhi, pse po qanë? Nën, të lutem, e janë në shtëpi, të lutem, e janë në shtëpi, eja. Shpirt më tregos se pse po qanë. Sen benim vazgeçilmezimsin. Senin olmamı istedim ama belki de bir aşık gibi inatla bunca zaman kendine sakladım. Belki de bir tohum gibi serpildin. Mblidhe veten, Harun. Mblidhe veten. Gjikan, qka po bënd ti? Si ka mundësi ta bësh këtë? Për Balte e është një njeri i rritur. Si ka mundësi ta lëndosh atë shumë? Do të shmendem. Jam të Ege. Sonde do qëndrë këtu. Më premtove se do të vish. Nuk do të vish, Jansson. Nuk me esin këmbët. Pastaj nuk do të atakoj babin. Por edhe nëna për brengoset shumë. Unë bisedova me ta. Qka të tha? Mosë e me ta, qka do të më thot? Asnjëherë nuk do e falë babajnë për këtë. Si do qoftë, do flasim më vonë. Unë do të lajmërojmë ti, në rregull? Thank you.
kishim të lumtur. Të mos kishim mbetur shtazën e Johnson. Motë do ishim shkurorzuar ne. U martuam, por ti asnjëherë nuk ishe i lumtur gjithan. As pak. As ti nuk ishte, Dilara. Të dy nuk ishim të lumtur. Si kur të kisha pranuar të shkurorzojmë njëherë pas i lindë Ozan. Baba, ti na shkatërove neve, na bërë cop, ti na mërë zhvillë nga dora, do të gjendodhi për shkak te. Ozan, telefonit bie. Baba yt? Ozan. Mirë mëngjesinën. Mirë mëngjes.
A babi të thret? Jo. Nëna Gülseren. A doli babi? Nuk e di, ndoshta ka dalë më herët bi. Ti pse e veshur kështu, ku po shkon? Kam prova. Ka që herët? Ke biseduar me Ozanin? Po, shpirit, bisedova me Ozanin. Pas pak do t'i lajmërohem sërish, por tani po flen. Ti e din se ai edhe njerë nuk do shiron të kthehet këtu. Nuk ka një gjë të tillë, Gjansu. Sigurisht që do t'vi, por momentalisht është i hidhruar, do t'i japim pak kohë. Ti mos bëj merak, Ozani është i fortë dhe kujdeset mirë për veten, do të kthehet. Si të mos bëj merak, nën? Nese, në regull po dalun, edhe ashtu mbet avon. Në regull, mos e lot veten. Pra atje do të shkosh në shkollë? Mhm. Edhe mëngjesin e ke përgati? Hajde, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. A çka keti? Ju lajmërova Gjansut, por sërish ma mbylli. Ku ta di, u shqetësova. Ai, për besë nuk di çka të them, Gülseren. Më zvallë duhet t'i japësh pak kohë vajzës. Në regull, edhe unë mendoj t'i jap pak kohë, por nuk mundem, po mërzitem shumë. Mendova do të shkoj dhe do të flas sy me sy me të. Ku ta di? Unë frikohem se kësaj radhe sërish do të lëndoj ty. Nuk ka lidhje. Nëse ka dëshirë le të më lëndoj, do të shkoj dhe do t'i them çdo gjë. Gülseren, sot e ke ditën e parë në punë. Mos e vono që të mos kesh problem pastaj. Mirëmëngjesi, Harun. Mirëmëngjesi. U bëra merak për ty. A je mirë? Mirë jam, faleminderit, si je ti? Faleminderit, mirë jam edhe unë. Mbrëm nuk erdhe, pasi nuk mu përgjigje dhe me telefon u bëra merak se mos ka ndodhur diçka. Mbrëm ishe pak pa qef, si duke diçka më bëri keq në lukë. E kaluar qofta, ishe të mjeku? Jo, nuk ishe aq keq sa të shkojnë të mjeku. Vetë vetë ju më kaloj. Sot... Dubrovnik. Ti trego. Jo, ti trego. Mbrëm ju lajmërova drejtorit të klinikës në Dubrovnik. Po? Ata kanë dëshirë t'i shikojnë raportet e Hazalit. Derisa të shkoni ju, ai do të konsultohet me mjekët. Unë me njëherë do të tërgoj mail. Shumë bukur. Por sa më parë duhet t'i tregoj për datën. Ka shumë të interesuar. Kur mendon të dërgosh Hazalin atje? Në fakt, me njëherë dua ta dërgoj. Edhe unë dua të largohem nga Stambolli pak. Atëherë edhe unë ti planifikoj punët e mia si pas kësaj. Karamel, ti më bën mua të ndihem mira, e din? Pasi ti më don, apo jo? Vetëm më don.
Gjansu? Qëfar kërkon këtu ti? Unë erdha të takoj ty, më mori mali shumë. Të lajmërojmë, por nuk përgjigjesh. Të dërgoj porosi, nuk më kthen. Prandaj vendosa të vi dhe të shoh vajzën time. Në rregull, më peshko tani. Gjansu, pse vepron kështu? Në rregull, ndoshta unë nuk mund të të kuptoj ty. Ndoshta nuk kam arritur ta shpjegoj veten time. Por nëse nuk flasim, si do ta kuptojmë njëra tjetrin? Çka duhet të kuptoj unë më shumë? Çfarë do më tregosh më shumë ti? Unë e kisha vetëm Mozanin tani dhe ai u largua nga shtëpia. Mozani u largua nga shtëpia? Lëre, me të vërtetë ti dhe babai mos po mendoni mua dhe Hazalin, por mendojeni veten tuaj. Ju jetoni të qetë jetën tuaj. Ne çka duam të përjetojmë dhe çka mendojmë çfarë ka rëndësi? Ti nuk je drejt me mua. Largohu mjaft. Ju shkatrua çdo gjë dhe prishe çdo gjë dhe nuk jeni nuk vetë dje për këtë. Edhe unë u shkatrova njësoj, ti e din këtë. Shumë mirë. Shumë mirë ti, po. Çdo gjë ishte aktrim. Ti pas ke dashur një jetë tjetër. Një jetë krejt të pasur. Shiko këtu tani, më ndëgjo mirë. Ti më mirë se çdo kush e din se çfarë kam përjetuar. Unë i thash po ofertës së babait tën që të mos jetoj në shtëpinë e Kerimanit dhe të jetoj në një shtëpi tjetër. Çfarë ndodhi pastaj? Ika dhe u largova prej atje. Unë nëse e dua një jetë të pasur, pse të iki dhe të largohem prej atje? Atëherë nuk do të më interesonte se çka do të flasin tjerët. Unë punova në shitore deri në mëngjes. E din mirë. Derdha djersë, ti atëherë ishe pranë meje. Edhe këtë e din shumë mirë. Tani unë do të shkoj, do të punoj dhe do të djersitem deri në orën 9 të mbrëmjes. Unë çdo herë kam punuar me mund dhe shumë sakrificë që të fitoj paramë time. Unë asë njëherë nuk e kam dashur parane dikuj tjetër. Unë nuk e kam hargjuar parane as kuj deri sot, por edhe tashë tutje nuk do të hargjoj. Më shiko bi. Unë shumë të dua ty. Unë mund të punoj deri në vdekje dhe nuk më pengon as pak. Por veprimi yt ndaj meje më shqetëson shumë. Mos e bëj. Mos vepro kështu. Sa ti rastja, bisedove me Ozanin? Nuk përgjigjet në telefon, lejmërojmë, për nuk përgjigjet. Je penduar tani, apo? Nuk jam penduar. Por do ishte më mirë mos të ndodha asgjë. Ai është i rritur. I rash një shuplak. Tani e kam edhe problemin me Dubrovnikun. Ende? Ende. Ai është këmbgulët që ta dërgoj atje në Dubrovnik. Dubrovnik dhe asgjë tjetër, nuk e kuptoj se çfarë ka. Kontrollova, por s'ka gjë. Por Bezhjan, nuk dua të të nxis ti, po nga mendja e Gjandanit asnjëherë nuk dalin gjëra të mira. Do e përjetojmë dhe do e shohim. Po shikoj jetën time, Ildhuram. Të dy fëmijët janë të idhuruar me mua. Ajo tjetra nuk është mirë me shëndet. Punët më janë gatruar në çdo anë. Në rregull, mos u shqetëso kaq shumë. Kur e përmendë punën më kujtua. Unë po humbtoj në lidhje me atenderin që e humbëm. Edhe pak do të kem çdo informatun. Hajde tani se po vonohemi. Hajde, çau. Më falë, zotëri. Përshëndetje. Nuk kam shumë kohë, të fillojmë njëherë. Zotëri Gjihan, ne duke qenë të sigurë se do të afitojmë tenderin, nënshkruam pagesa për afat kohor të shkurt. Së shpejti duhet të fillojmë me pagesa. Në regull. Çka propozoni ju? Tu kthejmë malin furnizuazve. Do t'i tërheqim edhe pagese dhe nuk do të mbetet asnjë problem. Jo, nuk kam mundësin të ndodhë kjo. Ne do t'u kthejmë malin firmave me të cilët bashkëpunojmë me vitet e tëra. Ne do të themi atyre humbëm një tender dhe tani jemi keq. Të gjitha të madhra që blejmë do të shiten. Por kjo do të na dëmtojë shumë neve. Nëse humbim reputacionin ton, do dëmtojmë edhe më shumë. Shitni. Në rregull, ne humbëm vetëm një tender. Do të zgjedhim çdo gjë. Ju bëni lutjet e duhura nëpër banka. Aplikoni edhe për kredi. Unë do bisedoj me bankët. Mos bisedoni ju. Nëse ata pyesin për gjendjen e likuidimit, do ta kemi vështirë. Unë jetoj në një vilë që vlen 75 milion. Në rregull, ne nuk kemi para, por kemi pasuri që është mbi emrin ton. Do të vendosim si hipotekë diçka, nuk ndodh asgjë. Do bisedoj unë me bankët. Kush është? Kompania që e fitoi tender që ka një kompani ndërkombëtare. Ajo përbohet nga 19 kompani të vogla. 19 kompani. Që nga kompani e madhe, edhe? Po, e madhe.
qendrën e paskën Beograd. Ata punojnë në çdo vend të botës, ata merren me turizëm, ushqim, ndërtimtari, naftë dhe çdo lloj prodhimi tjetër. Edhe partnerët janë të ndryshëm: serb, kroat, turk, rus, polonez. Rus. Aha. Mhm. Mos janë njerëzit me të cilët punoi babai? Nuk e besoj. Por erdhen edhe të dhëna për partnerët e tyre. U lumtova edhe në Interpol. Oh, zot, oh, zot. Nuk mund ta besoj. Ata erdhen kocëkoti dhe na e morën të nderin të cilën ne e fitonin vite me radhë. Tamam ashtu. Momentalisht kështu duket. Jo, jo, dhërëm, këtu ka diçka. A e rregullove ruletin? Për disa sekonda është gati dhe po të pret ty. Në mbrëmje do të bëjmë hapje. A i dërguat ftese dhe Rahmi Gjyrpënarit? Jo, vla, nuk ka asgjë nga i. Ka, ka, dërgoni ftesë jo. Vla, nga i njeri nuk ka gjë. Pastaj djali i ti e ka shtrënguar shumë atë. A i po lua në qajtoren e lagjes. Djalosh, nëse unë të them dërgoj, dërgoj ti. Në regull, vla, si të thua shti. Por pastaj mos të kemi probleme. Berat, unë jam a i që të them dërgoj, Harun Erguvani. Kjo nuk mjafton më për ty. Në regull, vla, me një herë doja dërgoj ftesën me post. Mirë, shihemi atëherë. Vla, mos u vono. Së pari ka fest në klub. Sa shumë më pëlqejnë festat mua. Ai më tha se shkoi, por nuk shkoi. Ajo po na qëndron edhe mbi kokë dhe na kontrollon sikur ti je drejtoresh. Motor. Gjani nuk ka ndëresa. Unë asërish duhet të shkoj dhe ta pyesa qërftoren e keqe. Së mund të aduroj. Qka është kjo gjendja jon? Nuk kemi shtëpi, nuk kemi fat, nuk kemi para. Asgjë nuk kemi ne. A, Nuraj, këtë ti është dash ta mendoje në shtratin Oskanit, o zoti madhe. Për këtë duhet të mendoje shumë par, Nuraj. Tani mos më dëtëro të flasë kotë së koti. Kjo është e holë, nuk bën. Pse, a është ftohtë atje? Jo dhe aq, një e cik tu. E atëherë kur do të shkojmë? Hazal. që ka ndodhi, a për shkoni diku, jo? Shkoni, shkoni, shpirt. Se dhe ti mbete e ngujuar në këtë shtëpi, apo? Dil pak, relaxo pak, zonja dilera, apo jo? A, qingjim? Ashtu, Kiriman? Kur është koha e përshtatshme për ty? Kur të dal? Mua më pyet kjo. Hazal, edhe këto do t'i marrë, janë të përshtatshme. Shpirt, a ka mundësi që gjëra tjera t'i zgjedhim më vonë? Ta shikoj pak? Unë do të dal pak, do t'takojmë me dikë. Po del. A do të më lësh vetëm mua? Po. Por unë dua të bëj një tush. A nuk bën të bëjmë kur të kthehem? Edhe infermierën nuk e zgjodhëm. Çfarë infermierën, nën? A njerës të hajt duhet me pastrojnë mua, a këtë dhe dëshiron ti? A, po unë du të pastrojnë qingjim. U tërpërua. Shiko, Hazalbi, po unë dhejnë në moshë të 11-12 vjeçare të kam pastrojnë të qingjë. Nëna nuk e kishtë askund, a? Po, pasë e ditë e natë punon të. A, shiko, zënja Dilara, unë e vendosja vaskë në mes të dhëmës, hidhja sapun, bëja shkum, dhe bëja krejt me shkumat të, a? A të kujtoj që ka të bëja kur të ytë Hapi 100 sende dhe shkojnë pa mos marrë asgjë, kurse ne duhet t'i rregullojmë pas tyre. Nën, më falë shumë. Me të vërtet më falë shumë mua. Në regull, nuk ka pse të kërkosh falje. Unë të ofendova shumë ty, e di. Më falë të lutem, më falë apo jo? Unë bile e harova. Pastaj, ti ato fjali the me gojë, jo me zemër.
Unë pse i thash gjitha të gjëra të kota, nuk e di. Në regull. Ai shumë më ka marrë malli për ty. Kush është kjo vajzë e bukur? Vajzë e ime Gjansu. Ai, ma shava Gylseren, zoti e ruajt nga syri keq. Ti pas ke një vajzë shumë të bukur. Ajo ka edhe një vajzë. Quhet Hazal. Vajzë e ime si shpirt. Dilara, e lëtje din se martesa jo në mori fond, për e se të një e me Gylseren. Asgjë nuk mbeti mes nesh. Ka vite që mes nesh nuk ka asgjë. Gylseren nuk është e dashura ime. Për gruaja që e dashuroj unë. Unë e dua shumë atë. E dua shumë. Shumë. Faleminderit, Trim. Që është kjo kështu? Shiko ti, Berati, për hap një kazino. Ku po shko, Dilara, për del? Po, baba, për dal pak. Ku janë fëmijët? Nuk i kam parë që nga mëngjesi. Gjansu shkoj të kaleroj. Ozani u largua nga shtëpia. Shka? Mbrëm Gjihani i ra një shëplak Ozanit. Pastaj ai u largua nga shtëpia. Ah, Gjihan, ben Gjihan, ti do të humbësh edhe familjen tënde, por edhe pasurinë. Fundi do të ngjajë si fundi. Çka të bëjmë? Të shkojmë të ta kërkojmë ku është ky djalë? Jo, baba. Unë tani kam një punë më me rëndësi. O, zot, o, zot. Çka ka më me rëndësi se kjo? Shht. Hazal. Azal, shpirti halës, a ta bëj shpinë me sapun? Jo, nuk ka nevoj. Shht, Azal, vajz, qëfar ma shtruhe se mëj pas ke qenë ti kështu, ha? Po ti, për bes, po esje për mrekulie, për bes, mëse ishte hala jote, ty do të besoja. Ti pse ndë po qëndron këtu? Ndil jashtë, hajde po dalun. Dëgjo këtu. Po të dalun, vajz, qka do të thot e minja? A ju do të thot se si lajt kjo vajz vetëm në banjo? Për bes do të dyshoj. Atëher, do të shkojnë huq ma shtrimet e tua shpirt. Për mua kjo nuk ka rëndësi. Ska. Uf, në regull, Kiriman, ma je peshirin edhe teshat se po dal. Ma, mirë, mirë. Në regull, shpirt, në regull, prit. Ha. Dera është e mbyllur, apo? Po, e mbyllur është e mbyllur. Vajza Sall, si ka mundësi ti gënjesh të gjithë këta njerëz? Askush nuk të ka dalluar ty, ha? Fesht më, sa shumë që po flet. Shiko mua, kështu mos u sill me mua. Mos më detyro mua të them këtyre, se kjo vajz ka shumë kohë që juve mashtron, ha? Dhe akoma po ju mashtron. Ende po ju mashtron dhe po esi luanesh. Hazal, do të digjesh atër, do të digjesh. Do të digjem, ashtu? Ti me atë mendjen tënde të vogla po më kërcëno mua? Ti mua. Kush do të besoj ty? Cili budala të beson ty? Hajde dil nga dhoma ime, së do të vishem. Aman, mirë, mirë. Uf, e lastuar a njerë. Ti marrë këto më mirë ti vendosë në një vend sa nuk i kam hapë të lashe vetës. Urdhëroni, a dëshironi diçka?
Desha unë një çaj, desha t'ju them ta bëni një çaj gati për mua. Zonja Keriman, ti çka kërkon në këtë dhomë? Ta tregova moj çka punë do të kemu këtu. Desha të pini një çaj dhe erdha t'ju them juve. E ju çka kërkoni këtu? Ha, po pastroni këtu ju, dy gra e rregullon një shtrat, shumë e vështirë është. Mirë se erdhe, Dilara. Mirë se të gjitha. Jelde Rëma, do të në lejësh pak neve? Sigurisht. Mirë se erdhe, Dilara. A ndodhë diçka? Dilara, mos më shmend, trego çfarë ndodhi. Gjihan, unë dua të shkurorzohemi. Dëshiron të shkurorzohesh? Po. Pa për të do bisedojmë tani? Po tani të bisedojmë. O, zotë, zotë. Nga doroj tani kjo, këtë se këtë? Pse? Apo kundërshton? Jo, nuk kundërshtoj. Por a nuk ishe ti ajo që thoshe se asnjë nuk do shkurorzojmë prej teje? Bëj qëfar të duash, por unë nuk do shkurorzojmë prej teje. Ti ishe, qëfar ndodhi? Gjihan, jam lodhur ma. Jam shkatruar. Nuk më mbiti fuqit që të duroj. Unë mendova se ti do të mendosh për fëmijët dhe do të kuptosh gabimin tënd. Por ti nuk e bëre këtë. U tregove egoist. Nuk i mendove fëmijët. Mendja jote është vetëm te Gylsereni. Shiko, Dilara, fol drejt. Unë çdo herë i kam menduar fëmijët e mi. Ti mund të më thuash çdo gjë mua. Dhe kur më akuzon në shumicën e rasteve mund të kesh të drejtë. Por ti asnjëherë nuk mund të më thosh mua se nuk i mendoj fëmijët e mi. Pasi ti mendon shumë për ata i rreshu plakozanit? Unë i rreshu plakozanit pasi ti e ke nxitur ata. Ti e bëre kështu djalin. Kush e di se sa shumë gënjeshtra i ke thurrë për mua së bashku me babain tim? Ti ja nuk e shikon se si sillet Xhansu dhe Ozani me mua. Sa pa kulturë dhe pa respekt janë. Ata gjatë tërë jetës time nuk kanë sjellë kështu me mua. Çka ndodhi që këta fëmijë ndryshuan qendrimin për nishin e ta shkallë? Ti e bëre këtë. Në rregull, ndoshta nuk duhej të bie shuplak, por e bëra. E bëra që ai të vinë vete. Le ta di se unë jam babai i tij. Ai duhet të jetë i sjellshëm me mua. Dhe duhet ta bëj këtë. Unë nuk i kam nxitur ata. Ua tregova të vërtetën, të cilën ti nuk mund të shohësh. Ta është vërtet se Gylsereni ka dëshirë ta merr pasurinë time? A kjo është vërtet? Mos fol kot, Dilara. A don të më shmendesh ti? Mos fol kot. Unë nuk e di se çka planifikon Gylsereni dhe çka mendon ti, por ti nuk e shikon të vërtetën. As nuk tenton ta shikosh. Mëkat. Dilara, kujdes kur flet. Ti je bashkëshortja ime 20 vite. Ti ke dhënë shumë kontribut për mua dhe fëmijët e mi. Shumë. Në rregull, të shkurorzohemi. Për s'pa ku të arruajmë respektin mes nesh. Të lutem të bëjmë këta. Më ndohë që të bësh këta. Po të mos kishe respekt, do të përdorja fjalën më të rënda. Kete drejt. Nese, unë mendoj që të dy së bashku të tregojnë fëmijëve. Diçka më intereson mua. Ti pse, pasi fillove të takuash me Xhandani, vjen të unë dhe më thua se ke dëshirë të shkurorzohesh? Çka pa të mëson kjo? Çka po planifikoni së bashku ju dyja? Ha? Mendon se unë nuk i dija këto? Mendon se nuk i dija të gjitha planet unë? Shiko, Dilara, kjo grua është djallë, djallë është që ndrojë larë nga kjo grua. Do të mërzit ty. Gjigan, mos më ofendo. Kjo nuk është ofendim. Unë nuk kam nevoj të marmen nga askush, sidomos nga Xhandani. A nuk e sheh? Nuk i kupton. Ti nuk e din se çka do të jesh një bashkëshorte e cila nuk duhet dhe nuk respektohet. Ti që ditën kur u martua mu pendove, Gjigan. Më mendo mua. Mendo se si jam djerë. Mendo se si kam jetuar tërë këto vite. Unë që ndrova në këmbë. Për hirë të fëmijëve. Por mbaroj. Gota unë bosh Gjihan. Muk put diçka nga shpirti. Nuk ka këthim. Ti je i lirë. Edhe njëherë, mos eja në shtëpi. Nuk dua. Në regullu.
kanë ardhur të ftuarit. Bukur. Berat, prite mirë rrëhmi gyrpënarin. Bëj që të ndihet i rëndësishëm ai. Shihemi në mbrëmje. Vla, Alperi nuk erdhi në punë. Desha ta dish këtë. Mirë, mirë. Vetë e din. Shiko, shiko këtë. Shiko, shiko. Rrëhmi gyrpënar nuk di që ende. Çfarë ndodhi, vla, ç'është kjo? Ftesë personale në hapjen solemne të këtij klubi. Ha, klubi për kumar që e hapi Berati. A i sërish me pretekst të klubit të natës po hap vend ku do të luhet kumar. Aman, edhe ti din çdo gjë. Edhe ti din çdo gjë. Ju kanë dërguar ftesë të gjithë njerëzve të rëndësishëm. Do të thotë se nuk të kanë haruar edhe ty. Sigurisht që nuk do të më harrojnë, djalosh. Sigurisht nuk do të më harrojnë. Nëse Rami Gripnari harrohet, atëherë le të mos bëj këtë punë. Nuk do të shkosh, apo jo, vla? Mos je manjak ti, si të shkoj? Edhe ashtu jam grindur me Xhihanin. Nuk shkoj kurse si. Më ke habitur shumë, Dilara. Pra ti më nuk mendon se çka do të flasin të tjerët për ty. Çdo kush e tha atë që kishte për të thënë. Edhe në për gazeta doli lajm se do të shkruarzohemi ne. Ajdin, ti e din më mirë këtë, e vendose në dosjen tënde. Ka shumë gjëra që duhet të bisedon me Xhihanin. Gjendja e kompanisë, fëmijët. Nuk besoj se do të kem ndonjë problem. Çdo gjë do të bëhet ashtu siç dua. Dilara, nëse nuk më keq kupton. Në rregull, kuptova. Unë nuk kërkoj që ti të jesh avokati. E din se kisha pasur shumë dëshirë. Por pasi unë isha avokati e Oskanit, e di se Xhihani ende nuk më ka falë mua. Nëse tani bëhem edhe avokati e jote, do të bëhet më keq. Edi, unë kërkoj prej teje të më gjesh një avokat të mirë. Sigurisht. Zotri Meli, a keni dëshirë të merreni me rastin ton? Një minutë. Prej nga ki ju bërë rasti jonë, te aje motre Dilarës, qka keti, qfar ke? A prej Gjandanit, e kuptuat rastin tonë? Kërkoj, pas dy ditëve do të jetë gati. Për një vit, haj dëgjove Alper, haj tha një vit, jo 5 vite. Somas, ti hesht pak. E dëgjove? 30% tha. Ti e din se çka do të thotë 30% e pasurisë nga gjitha pasuria e Dilara Gripenarit? Hë? Ajo ka shumë pasuri, kompani dhe çdo gjë me vlerë. Sidoqoftë, unë pasi ta marr atë raport të ADN-s, çdo avokat do më shtroj te pikë të kuq për para këmbëve. Alper, çfarë mendon ti? Mendon se dikush tjetër e merr? Solmas, heshti. E? A e dëgjove? Urdhëroni, mirë se erdhët. Mirë se ju gjete, zonja e mine. Sërish dhe dalë, për shkoj në parukeri. Zonja Dilara, a mund të kërkoj diçka nga ju? Urdhëroni? Para se të dilni nga shtëpia, ka mundësi ta mbyllni derën e vëmës së gjumit? Pse a ndodhi diçka? Kjo grua është kurështare, ajo hyn në çdo vend dhe ngatron çdo gjë. Nëse ndodh diçka do të del problem, ju lutem. Derisa ju nuk jeni në shtëpi, mbylleni derën e vëmës. Në rregull, zonja ime, e kuptova. Faleminderit. Nëse kështu ju do të jeni më rahat, do ta mbyll. Alo! Ai zonja Dilara, mirë se erdhët. Edhe unë nuk ndihesha mirë, se di jam karrë në sheqeri, thashtë të ha diçka, prandaj. Ju bëft mirë. Zonja Keriman po urritet shpesh si duket. Bëni diçka që të haj. Zonja Keriman urritet shpesh si duket, le të haj diçka. E, po sigurisht që të hajmoj, una u linda dhe urrita në shtëpi të pasur si ti. Çdo pjesë e jetës që këputet nga Xhihani më bën të lumtur mua. Shkurorzimi nuk është diçka e vogël. Kjo do të thotë të ndahesh në dy pjesë. Nëse ti ke dëshirë të shkatërrosh diçka, së pari do ta ndash në disa pjesë.
Nuk e di Gjihania do të heqë dorë nga udhëheqësia në kompani. Në fakt, edhe Dilara nuk do të dëshiroj këtë. Nuk duhet të jesh aq i sigurt. Nuk i dihet. O Zambir, dua të ta shoh fytyrën. Derisa nuk të shon, nuk mund të jem e qetë. Nën, mirë jam unë, mos u shqetëso për mua, unë nuk jam fëmi. Në rregull, Bir. Por dije se mendja më mbeti te ti. Dije këtë. Në rregull, mos u bëj merak. As më njërë mos e mbajtu. Qenë ka ftohtë jashtë. Duhet të jesh këtu para perëndimit të diellit. Pse? Pasi perëndimi i diellit nuk ka kuptim kur ti nuk je pranë meje. A, çka po bën këtu ti? Apo dëgjon pasdere? Jo dhaq, unë erdha të takoj me zotëri Harunin. Mirë atëherë, tako. Miru pafshim, Harun. Miru pafshim, bukuroshe. Përshëndetje, zotëri Harun. I lirë jeni si duket. E, Alper, kalo, ulu. Në mëngjes nuk erdhe në punë. Sigurisht që je pa qejf. Jo, shumë mirë jam në faktë. Zotëri Harun, unë erdha këtu të tregoj se do të largohem nga puna. Nuk shkon kështu. Mirë, ti e din. Kushtet që më mundsuat mua nuk janë të përshtatshme për një drejtor, me të vërtetë. Edhe punë nuk ka se çka të bëj. Ke të drejtë, të tjerët mund të të ofrojnë kushte më të mira, sigurisht. Por te ne është kështu, Alver. Sigurisht që është ashtu. Unë do ta krijoj biznesin tim privat. Ashtu? Të qoftë me fat. Nëse ke nevojë për diçka, mos ngurole, mrohu. Faleminderit shumë. Puna e mbar juve. Nëse kam nevojë për diçka, ti lajmërohu. Për çka të lajmërohem unë ty? Pse të lajmërohem? Kush je ti, Harun? Shiko, unë se pëlqeja Gjehanin. Tani ky më doli përballë. Si je, Albert? Mirë, çataj, mirë. Si je ti? Duhet ta them të vërtetën. Ti je i vështirë, por je shumë profesional në punë. Vazhdo kështu ti. Shiko, budallajin. Çfarë llogarit veten ky? Përshëndetje zotëri Adnan, jam Dilara Gyrpnar. Unë ju pata thënë se do duhet vizë vetëm për vajzën time me Hazalin, por edhe mua më duhet një. Viza ime Schengen nuk ka më afat, nuk e kam vritur. Sot unë dua të dërgoj pasaportën time. Ju a caktua takim për Hazalin? Po e di. Duhet të marrë në shkrim nga nëna dhe babai i saj. Në rregull, atëherë ju caktoni takim, kurse unë ndërkohë do të përfundoj me procedurat. Shiko maniakun. Vla, unë më në fund do t'i jap një dajak ti. Alperit? Nuk do t'kesh mundësi. Avokati që ka gjetur Gjëndani do t'a shkatroj atë. Si ashtu, u largua nga puna? Po, u largua. Aman mirë. Çka ndodhi në Ministrinë e Financave? Përfundoi. Për dy ditë do t'jetë gati. Bukur. Shpirësi e ti? Njëjt, po ti? Edhe unë jam mirë. Dua të them diçka, unë fillova me punë, shpirtim. Nuk do të ke mundësi të ndaj shumë kohë për ty. Por sa herë që të ke mundësi do të takohemi, në rregull? Nën tim kelën pas dore, më ka marrë malli shumë për ty. Ai shpirtim edhe mua më mori malli për ty. Shiko të them diçka, mos lejoj që Kerimani të të shqetësoj, në rregull bi? Jo, nuk më shqetëson, mos u brengos ti. Bi, hajde, duhet të mbili, kujdesu për vete, mos i ke mente ty. Hajde, bukuroshe të puth. Erdha. Shht, Nuraj. Djali po qanë, djali, Nuraj. Djali po qanë. Jepja biberonin dhe do të hesht. Edhe ti do të bëhesh nën. Kujdesu për djalin. Vetëm 2 minuta të pushoj. Tërë natën nuk kam fjetur. Mirë, mirë, në rregull, flej, flej. Birë do t'a lajon këtë, ta sjell më një herë. Në rregull, ti fli në raj në këmbë.
kanë mbyllur. Turpë për besë turpë, sigur ka hajna në shtëpi. Motër! Si le biberonin se nuk po hesht. Ai, të thaftë goja, moj nuraj. Më trembe, më fiksove shumë, moj butalache. Ai, shiko. Shiko. Ku janë? Shiko sa bërtet në këtë shtëpi kaq të madhe. Ku janë tani? Kush kjo? Hë? Hë? Ai gjansu shpirti hallës. Ti kur erdhe këtu? Çka po bën hall? E ka humbur biberoni dhe thasht ta kërkoj atë. Po ti kur erdhe? Tani sa erdha? Si duket e gjetë biberonin? Ha, e gjeta. Mos pyetë sa shumë e kërkova. Kërkova. E nuk rin as pak pa biberon. Tërë natën qanë. Duhet ta kërkosh që ta gjesh. Që ta gjesh, duhet t'i apesh djalit, t'i apesh bebes që ta thithja i. Dhe duke i thithra i do t'esht, apo jo? Po nëse ai nuk esht, ta dish. Ai. A je mirë ti? Më dhem zemra vajs, po mirë, ja mirë. Të shkoj dhe t'i ap djalit këtë. Ai shpirti ma shmet, ai of. Gjansu? Mirëserdhe. Më falë, të mundova ty, por... Po mbush nga një lëngë. Pse shikon ashtu? Në regull, është pak pa pasërti, por bukur është, apo? E kujt është kjo? Shtëpi studentash. Ti një Hegen? Hegen ka një kushëri që qëtë Omer, a i studion. Shokët e ti që nërë këtu, edhe unë një bashkan gjitha atyre. Sa persona jetoni këtu? Tre. Njëri për shkollim ka shkuar në Poloni ose Holandë, nuk e di sigurt. Nuk e di se si quhet ai. Në vend të tjerë dha unë. Gjansu, duke më lërë dhurtesha, duke bërë ushqim, duke pastruar, e vërejta se jeta më të vërtet që nga shumë e vështirë. O zanë, ti mërzitesh, ha? Edhe unë mërzitëm, Gjansu. Si mos mërzitëm. Por unë nuk mund të kthem në shtëpi më. Nuk do të shikoj në fytyrë babain më. Kur vi atje më dridhen këmbët mua. Mere. E, çka do i thuash nënës? Ende nuk i kam treguar asgjë. Por do t'i tregoj se nuk do të kthehem. Ajo nuk din asgjë, si mos i tregon, rregull? Në rregull, por unë mendoj se sa më parë duhet t'i tregosh ti. Edhe unë mendoj se do t'i tregoj sa më parë. Por tani nuk është koha e duhur, do t'i tregoj. Kur, Ozan? Nuk e di, Gjansu. Brenda disa ditëve do t'i tregoj sigurisht. Nesër filloj me punë. Me punë? Po. Ku? Baba i Jegës Zhazha Turulli ka galeri. Unë ju thash atyre se kam dëshirë të ndihmoj dhe të punoj tata. Ai më tha e pranë me dhe filloj me punë, nesër do të filloj. Çka ju tha atyre? A ju tregove që e larguar nga shtëpia? Po, ju thash. Unë ju tregove se baba i mora me shuplak mua. Mos fol kota, e them këtë gjëun, sigurisht nuk e thash. Unë ju thash se unë kam dëshirë që të mbjetoj vetë. A i thonë në regull, atë reja dhe fillon me punë. Edhe Egen e qërtoj shumë. Ja shiko, kjo është gjali gjën grypenari, ti tha. Dhe sa i vetë ka dëshirë të fitoj para për tjetuar. Qëfar do bësh në atë galeri? Më thua, Jozan. Qka bëhet atje? Do të shes vetura. A, Jozan, mos u qment, qka do bësh me shkollon? Gjansu, shiko. Shkolla nuk më intereson mua, me të vërtet. Unë nuk i dua as parat e babajt. Unë nuk do as të shikoj atë në fytyrë. Unë nuk do as gjengaj. Unë jam i lumtur këtu. Po mundohem të mbijetoj vetë. Jam shumë i lumtur. Së paku merë nga nëna para? Çka ka dalim? A nuk është e njëjtë nëse kërkoj ndim nga nëna ose nga babaj? Nuk dua. Me të vërtet nuk dua. Unë jam i lumtur dhe mos e bëjmë rak për mua. Ja, shiko. Plejmërojt nëna. Herë e dhjetë është sot. Ordërona, qka ndodhi sërish? Ozan, birë ku je diri tani? Qka do të thotë se nuk do të vish? Edhe sa do të qëndrësh në shtëpi të huaj, birë?
Në regull, e di që e gjë shokujt, por... Nën, edhe sa herë duhet të them ty se nuk do të kthehem në shtëpi dhe se nuk do ta shikoj babai në fytyrë. Nuk po kupton, më lër të qetë, nën. S'po kupton kjo. Oh, Ozan, çka po bën ti? Çka po bën? Zonja e mine! Urdhëro, zonjë. A e pastruat dhomën e Ozanit? E pastruam, por shumica e teshave nuk është aty. A i ka marrë me vete. Në regull, faleminderit. Gjian, gjdo gjë përshka këteje. Gjdo gjë përshka këteje. A erdhe ti, kur do të më lësh të qetë mua? Rije qetë, shpirt rije qetë. Si je? Hazal, shiko, unë kam një lutje për ty. Lutje? Nga unë? Shiko, a ka mundësi që këto t'i vendosësh në dhomën e nënës tënde në kutinë me stoli? Ti a i vodhe vatët e në nëstime? A, jo, jo, nuk ja vodhe vajzë, si ka mund si ti vjedhë, më pëlqyën shumë. I mora, i vendosa në vesh dhe thash me vete të shikoj se si mërin mua. Në atë moment e erdhin në najote, dhe unë nuk arrita ti vendos në vend. Hazal, nëse unë shikoj tani të ajo në dhomë, dhe nëse i vendos në vend, do të më shikoj dikush, do të kuptoj mua gabimisht. Nën! Nën! Hazal, që ka po bëm ti? Do t'i tregoj në nëse a ke vjedhur vathët. Hazal, shiko do t'bëhet keq, pastaj do t'bëhet shumë keq. Do t'bëhet keq. Çka do t'bësh? Ti a do të thuash se kjo vajzë mund të ecë? Hë, ti mendon se nuk mund t'a them unë? Trego? Kurse unë do të them se ti shpif pasi unë tregova se ti ke vjedhur vathët e nënës. Shumë thjesht. Ti mendon se je shumë e zgjuar, por unë jam më e zgjuar se ti. Ha, mendo ti kështu. Dale një minutë, shikoje këtë dhe pastaj ti thirre nënën tënde. Çka ndodhi a mua më thrite? Po, nën. Desha të shkoj deri në tualet, por Halla Kiriman më tha se ajo do të më dërgoj mua. I ka ardhur keq për mua dhe të ka thirrur ty. Do ta dërgoj unë, do ta dërgoj unë, ri rahat ti. Nën, të shqetësohem edhe ty, më fal. Jo, bi, nuk ka rëndësi. Halla, ka mundësi të më sjellësh karrocën mua? Meri këto dhe vendosi në vend. Edhe njëherë ki kujdes ku flet me mua. Kujdes, a kuptove? Zotit të dënof ty, ma shtrua se e fliqër. Vajz, mos e thirë të lashi, mos e thirë të lashi, zë të vjen bikok pastaj. Kruje, Rami, mosu kruje, e janë vete. Pronarja dyqani, zënja Minever, është një grua shumë e ëmbël. Ajo tërkohën të regon diçka. Ajo pasi ka punuar, diku është pensionuar, por nuk ka mundur të qëndroj në shtëpi dhe ka hapur dyqan. Një lumt. Zënja Gëlsëren, ju keni hyrë në punë dhe nuk me keni treguar mua. Pse? E në regull tani të tregova më. Por më tregove pasi hyrë në punë. Pasi hidhërosh me mua. Mirë, në rregull, sa herë që diskutojmë për punë grindemi ne. E, nuk dua të grindemi sërish. Në rregull, jo, nuk dua të prish disponimin tënd. Je shumë e gëzuar. Nuk jam e gëzuar për këtë, por sot erdhi Xhansu. Unë në mëngjes shkova në klubin e kalorësve. E di si ndodhi. Unë në mëngjes thash me vetëm jafmë do t'i tregoj çdo gjë, le të mendoj çfarë të doj. Shkova përballë saj dhe i thash çdo gjë që mendoja në fytyrë. Pastaj u largova prej atje. Ajo pasi ka dalë nga shkolla erdhi në dyqan ku punoj. Xhansu. Po, nën, më fal, më tha. Më përqafoj, a i sa mi kështë marrë mali për të... Falë, zotit,
Mrekulli, u gëzova shumë. Shpresoj që të më falë edhe mua. Sigurisht që do të falë. Ajo më falë i mua, do të falë edhe ty. Por, Gjansu më tha diçka. Mozani është larguar nga shtëpia, pse? Gjysëre Nozani e të projë shumë, shumë. A i tha shumë gjera të këqia. U tregua pa edukat ndaj meje. Unë dhe Sajeria të roqa vërejqin ati, por a i sërish vazhdonte. Edhe unë i rash një shuplak Ozanit. Është gjera shiri edhe u prek. Nështë nuk duhet të bëja këtë, por e bëra. E bëra pra. Në basë shpritova edhe unë, po nuk isha durim. Si do qoftë, është gjallim. Lere fare, lere fare. Gëllësire, ndua të them diçka. Dilara, kërkoj të shkurorzojt prej me. Për herë të pare kërkoj këtë. Mirë më Roma. O, erdi mbreti i kazinove, vla Rahmiu. Mirë se erdet, vla, na keni nderuar. Falem derit, Beraci, qoftë me fatë. U gëzova shumë që erdhët, vla. Jo, jeni munduar dhe më keni dërguar ftesë personale mua. Do të ishte turp nëse nuk i përgjigjesh aftesës. Faleminderit, vla. Eja ta shikosh kazinon. Kazinon? Hajde. Ha, si të duket, vla? Për bez duket për mrekulli Berat të lumshin duart. Faleminderit shumë, ne bëm çmos. Vla, në cilën tavolin do të uleni ju? Bakara, rulet, poker? Jo, unë nuk do të luaj, po shkoj unë. Vla, ne mund t'ju ofrojmë kredi pa fund juve. E di, për unë erdha t'ju them juve pa që fat, nuk kam kohë Berat. Vla, ti je lojtari vjetër, luaj vetëm një loj. Faleminderit. Vetëm një loj, vla. Për 15 minuta e fiton lojen. Hajde. Sema! A i blet në dresa, Gjanit? A i Gjansu tjerë dhe në kohën e duhur, a dhe të marrësh pak Gjanin prej mëngjesi mu putën krahët? Nuraj, ti du të kujdesesh vetë për djalin. Gjansu nuk është kujdestaria djalit tëndë. Qka ka lidhja? A nuk është motra e ti? Të lutë mos folë më shumë për kujdesu për djalin. A i aman, njëherë kërkova ndihmun. Ti pse e lejon këtë? Nëse unë nuk ndërhyj, ajo do t'alin të djalin ty. Në regull nën, lërën nuk ka rëndësi. Qka do thot lërën nuk ka rëndësi? Mos bëj kështu shpirt, shiko unë të kuptoj e di se është vllau yt dhe se mund të kujdesesh për të, por çdo gjë ka kufi. Nëse në regull, pre nga vjen ti? Isha jashtë, unë do jem në dhomë, në regull? Në regull. Gjansu? Ti ishe jashtë. U takove me Ozanin? Çka ka lidhje tani? Nën po shkoj unë. Gjansu, të lutem. Shpirtu unë të njoh shumë mirë ty. Si është Ozani? A është mirë? A qëndron te Ege? Në regull, a është mirë, mos u bëj me rak. Të lutem, shpirt. Bia, do të më bërgjigjesh. Unë dua të di se çfarë plani ka ai. Nën, mos më pyet. Mos më pyet se i premtova atit, të lutem. Në regull. E kuptova se nuk qëndron të Ege. Nëse i ke premtuar, në regull. Sonte nuk pas keni as pak fat, zotri Rami. Ajde, luaj ti, në tavolinë nuk duhet të flitet shumë. Pse?
Jua pse humbët u hidhrua tani? Pse mërziteni? Pas ju shqendron një djalë si Luan, Gjihan Gjirpënari. Çka pëthua, çka pëthua ti i poshtër, çka pëthua? Të vazhdojmë, zoti Rami. Shiko të pasjellshmin. Ai për herë të parë është ulur në tavolinë dhe ka guxim të gasmohet me fjalë. Pse shkak i humbe 300.000? Mos shiko mua, mos fol shumë. Zoti Rami. Do të psosh shumë keq. Ju lutem. Ju lutem, zoti Rami. A më thritni beratin mua? Në rregull, në rregull, në rregull. Largoni duart, më thritni beratin mua. Dua ta shoh më një herë tani. Sa ka humbur? Ul të luaj vetëm një lojë kurse tani humbi 300.000. Edhe fajtor edhe trim. Harun, a ishit ju shumë i afërt me zoti Ramiun? Jo. Jo, kur isha në studime u takova disa herë me ta. Por djalin e ti, atë e njoh shumë mirë. Shiko vlla, pasi ti e ndërmjet e futa brenda këtë njeri. Për ndryshe nuk e lejoj të hyjë në lokalin tim. Faleminderit. Por ti do të fitosh nga kjo punë. Në regull po vi. Çfarë të bëj vla? Vazhdo ti, unë do të kontroloj situatën. Vla Rami. Ja, Beratha, të mos sjellësh një talon me 20.000 mua. Vla, ke kaluar kufirin, për ndryshe me knajsi ta kisha sjellë. Çka po thua ti? Vllatën e kufiri është 300.000. Për çfarë kufiri po flet? Unë jam Rahmi Gyltnari. Unë kam shkruar histori në kazino. Histori kam shkruar në këtë tavolinë. Qetësohuni. Do të shkruam një llogari. Ende po thot llogari ky, ende po thot llogari. Çfarë llogari, vlla? Çfarë llogari? Xhaxha Rahmi. Xhaxha Rahmi ti apo? Harun. Ka dole ti. Gjagja kaluan shumë vite, apo? Qka po bën birë këtu? Qka të bëj gjagja ashtu, si që din ti? A njihin e ju të dy? A njihemi, unë logaritem babaj ti, qka po thua, apo? Po, po, ashtu e gjagja Rahmi, po. Qka po bën ti tani? Gjagja, unë isha jashtë shtetit. Tani jam këtu, u vendosa, edhe kompanin time. A, u kompani këti? Pisa kompani? Dije se do të jetë kështu. Gjagja Rahmi ju i madhë, edhe unë, edhe unë. Sa shumë gëzova. Zotri, loja përfundoj. A, ashtu, masillat talonin me 20.000 mua. Vllak e humbur shumë. Në regull, borgjin që ka më parë do të paguaj unë. Unë e paguaj unë. Prej tash e tuti do të paguaj unë. Jo, as një herë birë si ka mundësi. Gjagja. Jo, përbes nuk mundet. Jo, ma mirë nuk do të paguaj unë. Jo. Si ka mundësi, ne pas sa vitesh jemi takuar të dy. Nuk e pranoj, jo, as se si. Prej tash e tuti do të paguaj unë. Në regull, mbaroj kjo problem dhe kjo diskutim. Në regull, atër le të jetë 50.000. Dhe do të vazhdoj unë. Qka po bën ti? Ti shiko qefin të ndë vla, ullu, unë po luaj rulet. Në regull, në regull. Pastaj do të vi pranderi. Hajde shihemi. Fat shumë bir. Fat. Hajde shihemi. Hajde filo. A nuk do më thuash asgjë? Ka ca minuta që po hesh ti. Nuk e di çfarë të them. Së fundmi në shesh është një familje që po shkatërohet. Çdo gjë është shumë e ngatruar. Gulseren, mua më trash gjuha duke folur, ti nuk u lodhe duke dëgjuar. Ti nuk je shkak për shkurorzimin tim me Dilara, nuk je, Gulseren. Në regull e di, por sërish dua të them... Sërish çka? Uff, nuk do t'jetë leht, nuk do t'jetë leht as pak. Çdo gjë fillon tani, Gulseren. Nuk dihet çfarë do të ndodhë, nuk dihet. Si do t'ju tregojmë fëmijëve? Ajo Zani do të reagojë shumë keq. E di. Ata dinë çdo gjë. Por është diçka ndryshe kur ata e përjetojnë këtë.
Halo, Engin. A e gjetë telefonin? E gjeta, e gjeta, e kisha lërë në kafe, te abidime. Sigurisht, djalë, a në gjami do të harroshti? Shhtë, ku je ti? Erdha tek shtëpia, vlla, do i plarë, se jam fëlliqur shumë dhe dëshiroj që ndrohen. Vlla, shtëpia juaja nuk është e izoluar? Mos fillo me izolimin ti, po nëse rrezohet le të më bjerë mbi kokë mua. Një minutë, të gjithë po i në shtëpi, do të lajmërove më vonë. Ç'po ndodh këtu sërish? A, Oskan, urime. Ndërtesën tuaj e kanë renovuar. Çdo kush po kthehet në shtëpi. Po sigurt të rrezohet. Nuk do të rrenohet, e kanë renovuar. Ku është Kerimani? Shpresoj që nuk i kelën keq edhe fëmijët. Çka do thotë kjo motor? O zot. Pse jeni kaq të këqij? Ata janë vendosur në një hotel, po kënaqen atje. Të lum, ti je njëri tamam. Puna e mbar, vlla. Mbar paç. A mund të banojmë tani? Po, zotri. Urdhroni. Mund të hyni. Vëlla, të lutem, më thuaj, mund të hyjmë apo jo? Ku ti kthejmë fëmijët ne këtu? Mos do të diçka pastaj. Zotri, inxhinierët kontrolluan këtu. Edhe ndërtimtarët dan leje. Urdhroni, mund të ktheheni. Hajde, faleminderit. Pi! Puç farere! Edhe qeni nëse e lidhë në këtë shtëpi nuk jeton këtu ma. Çfarë erë bie? Dhe unë mundova që Johnson ta mbajnë në këtë shtëpi. Nën, baba, si është situata prej andej? Faleminderit shumë. Ju më në fund më latë vetëm në këtë shtëpi mua. Përbes Zotë ju është përbleft ju. Në këtë dosje ka shumë mangësi. Si, me njëherë dhe ta regulojnë. Jo, nuk ka lidhje me ju. Asi kur të vini drejt të unë, kure kanë arrestuar për shortin të uaj. Aji nuk do qëndronë të aspak në burg. Arkuzat ndajti janë shumë dopta. O, zës, nuk e dija unë. Në regull, mos u mërzitni, do e zjetun. Si ashtu? A do të lirohet aji? A do të mund të lironi? Nuk mund të premtoj për seancën e parë, por në seancën e dytë sigurisht do t'jeti lirë. A jeni sinqert? Nuk mund t'a besoj. Aj, zëtë rjëllë dërë mu, nuk e di se si të falimderoj juve. Falimderit shumë falimderit. Shumë herët të falimderoheni. Së pari duhet të bëjmë gati një kërkes. Pritni pak, në cilin burg është aji? Maltepe, Bukur, në regull. Zëtë rjëllë dërë, merë një këta, rëdëroni. Qëfar është kjo? Tapia shtëpis ku banon vjeri im në Kërkale. Ne nxjerrëm në shitje shtëpin. Por nuk shitet atë shpejt si duam ne. Për këtë çka, kur të shitet ajo shtëpi, me para që do t'i marrim do të pagojmë borxhin që kemi ndaj jush. Ju premtoj juve. Zonja Derja, si ka mundësi? Ju lutem. Shoku i zotrit Xhihanit është edhe shoku im. Jo, nuk bëm, nuk e pranoj unë. Unë nuk mund të mbetem borxh ndaj jush. Shikoni, së pari ne duhet ta lirojmë nga burgu atë. Ai le të qetësohet një herë, le të hyjë në punë, le të stabilizohet, pastaj do flasim. Ama ju lutem, ju thash. Mirë atëherë. Urdhëro Xhihan. Çfarë thua? Nën, ti do më çmendesh mua, çfarë kurorëzimi? Unë po të them se nuk kam shtëpi. E zbrazën krejt ndërtesën, do ta rënojnë. Nëse Xhansi nuk na merrte këtu me vete, do të kishim ngelur në rrugë. Nën, a unë i thash babit e ja dhe vritos kanin? Pse më fajson mua? A i le të mos vinte këtu, le të mos e vrise atë që mos të ik tani. Çka tha?
Nëse ne nuk rërzohemi, ai do të vi dhe do ta përfundoj punën që e la në gjysmë, apo? Le të vi atëherë, le të vi, po e presun. Ti ende po flet me atë njerëj. Unë i kam fajet që t'u lajmërova ty. O biri im, në çfarë bote të linda unë ty? Hajde, fli tani. Hajde, fli. O, biri babës. O, bëfsha kurbane restante unë. Sa shumë më mori madhe për ty. Birë fli tani, hajde, fli, fli. Of, më këputën këmbët. O, s'kanë qëfar njëri u jetë, qëfar njëri u jetë. A i thret në kohën e dur. Urdhëro, Oskan. Noraj, shpirt. Oskan, ti a nuk e kishe unë për telefonin? Hë? Shiko, nëse ti ke shkuar dhe... Ke bler telefon të ri në këtë gjendje që jemi ne? Nuk mund të të besoj ty, më Noraj. A kjo është fjala e parë të cilat e erdhi në mend ty? Unë të them Noraj shpirt dhe mundojmë të të afrojmë ti kurse ti gjë e parë të të vjen ndërmend të më thuash për telefonin. Shpirt më paske, ha? Ti me çfarë fytyre më lajmërohesh mua, ha? Shtëpia u renovua, çdo kush u kthye në shtëpi. Hajde, ktheuni më. Prej nga e din se e kanë rregulluar? Po pse të gënjej ty, moj vajzë? O zot, po çdo kush u kthye në shtëpi. Në fillim të shikojmë se e kanë rregulluar si duhet. Ne nuk e kemi gjetur në rrugë shtëpinë tonë, zotri Oskan. Nëse ndërtesa na rënohet mbi kokë? Bukuroshe, dëgjoj, po bëj durim unë. Mos më detyroj të bërtas. Mos më detyroj të bërtas. Mos më detyro të futem në atë vilë mua. Çudi për pesë. Edhe ashtu vjen atua në shtëpinë huaj ti. Po nuk më lav asnjë pikë krenarie mua. Asnjë pikë. Ti të kishe shumë krenari dhe ne ta humbëm atë. Oskan, po e mbyll tani. Duhet ta vë xhanin në xhum. Ti a nuk kupton ç'të them unë, moj? Unë po të them se ndërtesa është rregulluar. Nuraj! Nuraj! O zot i madh. O zot u bofsha kurbanti. Qoftë vetëm një ditë. Një ditë të dhimbse mua. Nuk kërkoj dy ditë. Vetëm një ditë kërkoj. Vetëm një ditë. Sigurisht. Ne do ta lëm këtë vilë të madhe dhe do të kthehemi te ajo shtëpi e shkret, apo? Ne jemi budalla, apo? Ne nuk kemi as parallë dhe të uritër do t'jetojmë atë. Ja, nuk ka ashtu. Ne do t'jetojmë këtu, apo, Gjan? Shpirta, po bëhesh gati? Mhm. Gjansu, të lutëm, vendose vetën tënde në pozitën time. Unë jam bërë shumë merak për Rozanin. Nën, edhe unë të kuptoj ty... Ta njësa bisedova i është mirë, mësë u bëjmë rakot. Bi, nuk më mjafton vetëm tja dhe gjoj zërin. Unë jam nën, Gjansu. Ti me ndonë se mund të jemi qetë nëse nuk e di se ku është, që ka bënde si u shqet djalim, a ka mund si të plejun? Tja nuk më the mua gjdo herë se kur ja premtime ti mbaj? Unë tani i premtova a zonit. Nën, të lutëm mësë më bëjshë në presion, në regull të lutëm mika se mbeta vonë. Gjansu, Gjansu. Po mbetën vonë të tajmine, të putë. Miru pafshim shpirt, mësim të mbarë. Shtriga e shadit, nuk ndahet nga telefoni. Unë si do të afshi këtë video tani? Nuk do të afshi. Të them se sot fizioterapistja më bëri mirë, dhe se fillova të ecë nga dalë nga dalë. Shtriga e shadit. A do të hani ende? Duhet ta pastroj tavolinën unë. Ha, pastroj, pastroj, filloj prej këtu deri atje. Ha, prit, dal pak, edhe atë e mori më një herë. Prit, sa të hak fshatin fundi dhe merre. Ta provoj edhe këtë. Ha, merre. Merre. Azali ku është?
Pa shiko dhe shërbetoret këtu. Jam nuk lëlarë se unë. Nën? Nën? Urdhërobi. Nën, a nuk do të shkojmë te fizioterapisti? Sigurisht që do të shkojmë, por sot të dërgojmë Bahtiari, bi. Unë sot do të rregulloj vizën për udhtim. Ha, erdhe Bahtiar. Në rregull, shpirt? Sigurisht që po. Hazal? A përshkon terapi ti, ha? A sikur të ndodhë një mrekulli dhe ti të ktheshe prej atje duke fluturuar, duke ecur ashtu vrapuar. E të gjithë do të habiteshin, po? Shpresoj. Hajde, Bahtiar. Unë kisha pasur dëshirë të vi me ty, por zemra nuk më duron diçka. Se dihem edhe kam probleme me tensionin. Nuk ka lidhje, Hall. Edhe ashtu shqetësohem më shumë unë. Do të vish tjetër herë. Ajo i gati, zonjusha Hazal. Gati jam. Shpirt, nëse përfundoj më herët me punë, do të vi pranë teje, në rregull? Në rregull, nën. Hajde. E, a nuk e vë një puthje për Hallën, ha? Po, si jo, Hall. Merë një kokorrush dhe haje. Ha, merë. Ashtu. O, zoti madh, të lutem ty që një ditë ve kjo vajzë ecë dhe të vrapoj. O, zoti madh, dëgjoj dëshirën time. Apo jo, zonja Dilara? Ha, dëshiro pak rushti. Jo, faleminderit, ju boft mirë. Po edhe ti nuk pa han asgjë? E ruan linjën e trupit. Dilara, sa surprizë e bukur kjo. Përshëndetje, Sedef. Shpresoj se nuk të pengoj. Jo, shpirt, nuk më pengon, e ja. Ja brenda të pim nga një jo, kafe. Jo, nuk mundem. Erdha ti them diçka Ozanit. Të lutem, a ke mundësi ta therrasësh? A, Ozani nuk është këtu. Ai u transferua në banesën studentore të Omerit. A, me njëherë u vendos atje? Ai më tha se do të qëndroj pak te, e pastaj do të kaloj atje. Edhe ne e lutëm shumë, por ai nuk na dëgjoi dhe shkoi. Dilara, unë të përgëzoj ty edhe Gjianin. Nuk ju kuptoj. Ju me të vërtet keni rritur një djalë të përkryer. Faleminderit, Sede, faleminderit. Turuli është i befazuar me Ozanin. Kur ai i tha se ka dëshirë që vetë të punoj dhe të qëndroj mbi këmbët e veta, ai u habis shumë. Ai nuk ka dëshirë të punoj dhe pranë babait të vet, që mos ketë prioritet ai. Në këtë kohë, një djalë i tillë. Atëherë, Turuli i tha ai edhe puno pranë meje. Ai sot filloi me punë. Ah. Për këtë shka ka e kam bajtur fshehur nga unë. Pse nuk më tregoj val? Shpirt, a i është një djali ri. A i dëshiron që ta shikoj vetë se a do të shkoj çdo gjë në rregull. Kjetë drejt. I tillë është a i. Se def unë mos ju pengoj më shumë, miru pafshim. Por nuk bën kështu, dhe ju pres për kafe juve. Sigurisht, sigurisht, miru pafshim. Miru pafshim. Ozan. Shumë bukur, Harun, përbes shumë bukur. I thërsh të ambodhin në këmbë tua. Bukur, apo? Do të thosë edhe hotel është yti. Mashallah, të uroj për këtë. Falemderit, Gjëgja Rahmi. Falemderit, Trim, falemderit. Ja pra, ja shtetit punët shkuan mirë. Nëse një herë rrotullon rrethin e dinti. Mos thuaj kështu, mos thuaj. Këto punë nuk shkojnë nëse një herë e rrotullon rrethin ti. Por sa prej tyre janë të suksesshëm? Ndoshta unë isha me fat. Jo, jo, shpirt, me të vërtet nuk është fat. Ti ke tru, edhe kur ishe i ri kishe. Unë e dija se ti një ditë do të arrish këtë. Si është Gjihani? Sa që e kuptova dhe ai është mirë me punë. Mirë, mirë, ai po përparon shumë, mashallah.
Ju atje poshtë keni gjitha të saraj të madhë, e neve na futët vetëm në një dhomë. Ne tre persona flem vetëm në një dhomë, sikur në kamrë refugjatësh, ha? Turp është, me turp. Atje është kati i depos. Nuk ka depo, po e pash, e pash. Ato e din zonja Dilara. Si thua ti, se një grua si zonja Dilara për mua do thotë jo për këto, ti mi sill mua ato? A, zonja Dilara? Asgjë mos thuaj. E kjo çka është? Pse është i dhuruar kjo? Mos vallu fut në menopauzë kjo, ha? Njëri edhe nëse hynë në menopauzë nuk sillet kështu kjo. Edhe kjo nuk përgjigjet fare. Mora vete. Këtu është vetëm zyra ime, zotë Ridoan. Unë punoj këtu. Drejtorët tjerë janë të vendosën në ndërtesën në kompanisë në Maslak. Në regull, por a mund të kuptoj arsyen për këtë? Punët i bëjmë prej atje. Nuk ka nevoj të qëndrojmë i kokë atyre. Ata janë të suksesshëm. Ju a na mundsoni neve që të punojmë këtu, e zotë Regjihan? Sigurisht, si të keni dëshirë ju. Nëse keni dëshirë punoni këtu, nëse keni dëshirë punoni në Maslak, si të keni dëshirë ju? Më falni, më falni. Urdhëro, Dilara. Mund të lemrojmë më vonë? Nuk mund të presë, Gjihan. Për momentin kam punë, do të lemrojmë. Më falni. Zonja Dilara, a jeni mirë shpirt? Nuk ka gjë, Emine. Shok, duke marrë ndihmë nga inspektorati... Një minutë, zotë Ridoan. Unë u japë juve çdo gjë që dëshironi, ju japë çfarë lloj ndihme. Çfarë ka nevojë për inspektoratin? Një minutë, zotë Rigjihan. Ju merrni të gjithë kompjutorët në Maslak dhe sillni këtu. Prej tash e tutje punën tonë do t'a vazhdojmë prej këtu. Pra kaloj shumë ko që nuk takojnë ju, sa e çuditshme, Harun. Kjo është jeta. U larguam nga njëri tjetri, por unë pa tjetër se do t'i lajmërohem Gjihanit që t'takohemi. Ti kishe dhe një motra, po? Në fakt, ajo më pare një të Gjihanit dhe ajo u njoftoj juve, apo? Ashtu më kujtohet mua. Zotri Harun, fatura është gati. Gjëgjë Rahmi, mos e kupto këtë si faturë, askush nuk i kërkon ata para prej teje. Kjo është faturë që të tjetë si pas regulores dhe aqë, mos u bëjmë merak aspak. Sigurisht, shpirt. Faleminderit, Harun. Shumë faleminderit për ndihmën që ma dhe. Derisa të kujtohesh ti, unë e haroj këtë. Unë do të paguaj këtë, mos haro. Ose unë do të kërkoj diçka prej teje. Të lutem që Gjihani mos ta kuptoj këtë. Të lumë, Gjëgjë Rahmi. Pa ka nevoj të thua është këtë. Urdhëro, Dilara. Ka një orë që presë të më lajmërohesh. Dilara, kisha punë, kisha mundësi të lajmërojmë. Ka gjëra që duhet të diskutojmë në lidhje me shkurërzimin. Momentalisht nuk mund të vi. Të thash se kam punë. Çka do të thotë se nuk mund të vish, Gjihan? Dilara, kam punë të thash. Këtu kam pak të lovi, në rregull, për momentin nuk jam në gjendje të vi dhe të bisedoj me ty. Çka mund të jetë kaq e rëndësishme? Të tregoj se çfarë ndodhi, Dilara. Inspektorët na bastisën në zyrë. Ata na i morën të gjitha dokumentet dhe kompjuterët. Zyra ime tani është mbushur me plot inspektor. Inspektor tatimi, kupton? Në veturën time vendoset bombë dhe unë humba tenderin që e fitoj me vite. Kush po ngasmohet me mua dhe pse nuk e di këtë? Tani po hulumtojum. Po hulumtoj, kuptoj këto. Nuk mund të vi dhe të bisedoj në lidhje me shkurorzimin me ty. Do të falë gjithë shka ty. Thank you.
Zotë Rigjihan, po. I kërkuan edhe dokumentet që janë këtu. Jep. Gjihan, çfarë pëndodh? Pëndodhin gjëra të këqija, Jeldhurëm. Dikush luan matë që ma mion me ne. Gjihan, që të sëhu. Njerëzit do mendojnë se me të vërtet ke bërë në një manipulim. Si dhe që të sojmë unë. Ata hyrën në zyrën time dhe përkërkojnë në çdo cep dhe çdo gjë. Ti shpejt tani, nuk ishe inspektim këtu? Po, kishte. E? Nuk e di. Dikush më ka lajmëruar. Lajmërua? Çfarë lajmërimi? Korrupsion. Korrupsion? Edhe ato unë. Janë çmendur këta. Me të vërtet janë çmendur. Ata do lumtojnë në lidhje me tenderët që i kanë fituar nga shteti dhe tenderët tjerë. Çdo gjë kontrollojnë. O zot, o zot. Pra nga doli tani kjo kocakoti? Nuk është kocakoti, Jildhurëm. Këto janë pasojat e bombës që shpërtheu në veturën time, vëlla. Nuk e kuptova? Çka nuk kupton? Shiko, së pari shpërtheu një bombë në veturën time, mandej humba tenderin që fitoja me vite. Tani inspektorët ma bastisën në zyrën time. Çka po thua ti? Unë asnjë nuk kam pasur punë me korrupsion. Unë kam një kompani të pastër. Kur i numrove të gjitha ke të drejtë. Në rregull, llogarit, a janë në rregull? Po, në rregull. Atëherë nuk ka pse të brengosesh. Po, nëse këta zgjasin inspektimin 3 muaj, 5 muaj, çfarë të bëjmë? Çfarë të bëjmë atëherë? Do të flasin gjëra të kota në lidhje me mua, Jeldhurëm. Do të humbet emrim në tregti. Kur Gjihani ka treguar asaj se kanë ardhur inspektorët, ajo është frikuar shumë, menjëherë më lajmërua mua. A inspektorët kanë shkuar? A nuk e prisi këtë? E prisja, por jo edhe kaq shpejt. Unë çka të bëj tani? Ata qetësoj apo ta ngacmoj më shumë? Bukuroshe, ti duhet ta di se duhet ta qetësosh. Ai ngatë di unë, Harun. Kur flas me ty më dridhen duart dhe këmbët, e humb koncentrimin unë. Ende. Ende. Bukur. Mirë, tani pak ti angatrojmë kokën edhe dilarës. Hajde po e mbyll. Mu lajmëro mua. Ti po thua që t'jem e qetë? Sigurisht që duhet të jesh e qetë. Javën e kaluar kjo gjë ju ndodhi edhe dy klientëve të mi. Në regull, gjandam, por këto inspektor pse në erdhën mbi kokë? Dilara përrethën e shka shumë biznesmena të korruptuar, mos pyet, ata po kontrollojnë se mos edhe kompania juaj ka lidhje me korrupsion. Kjo është një procedurë normale, asgjë nuk do të gjejnë te ju. A me të vërtet mendon kështu? Po, kështu po them, mos u bëj merak. Faleminderit, Gjandana, ma qetësove pak. Sema! Do që mendem. Urdhëroni, zonja Dilara. A mund të alargosh këtë prej këtu? Sigurisht. Më falni, nuk e pas kam parë. Do që mendem. Kjo shtëpi pastrohet një qirë herë në ditë, por me gjdo kush diku mbetë diçka. A e ndër nuk shkuan ata? Për fat të keq që ende janë këtu. Dilara, pse nuk i dëbon? Edhe mëshira ka një kufi. Edhe unë kam dëshirë sa më shpejt e shkojnë, por po duroj për shkak të Xhansus. Edhe ashtu gjendja psiqike e fëmijëve është shumë keq. Nuk dua të del në ndonjë problem tjetër. Motor! Zotri qetësoni, prisni këtu. Thoni atyrit i mbledhin teqës se po shkojmë. Në rregull, informoj, ju lutem. Nuroj! Më lejoni një minutë. Motor! Ka po ndodhë s'kan? A sërish erdhe të bësh problem? Jo, mos thoni kështu, zonja Dilara. Erdha ti marti dërgojnë në shtëpi. Dërtesa jonë është rinovuar. Komuna dha leje qëndrimi dhe tani mund të jetojmë aty. A je i sigurt? Po i sigurt jam, nuk ka problem. Sema! Ti çka po bëm sërish këtu? Shpirt të dërgojnë edhe në telefon, dërtesa është rinovuar. Hajde mblidhe tesha tani. Merë dhe djallin, shkojmë. Unë nuk vina atë banes. Në raj. Zonja Dilara, unë nuk i besoj këti. A i sërish do të nale në mes të rrugës neve.
Os kanë thua e të vërtetën. Nëse gënjen diçka, unë mund të kuptoj me një telefonat. Nëse gënjen, mos mbrifsha të shoh fëmijët e mi edhe një herë. Çdo kush është kthyer në shtëpi momentalisht. Urdhëroni, nëse nuk besoni, lajmëroni në komunë dhe pyetni se a kanë dhënë leje ato apo jo. Në rregull, kuptova. Nuraj, do të thosë se ju mund të jetoni në banesën tuaj. Mund t'i mblidhni teshat. E si ashtu? Nuraj, shiko. Ju edhe ashtu ju hapët 1001 telashe njerëzve. Hajde shpirt. Ti tani po na merr prej këtu neve. Por si do të na ngopësh me ushim dua ta dion, ha? Nuraj, hajde mblidhë teshat shpirt, se për ndryshe e di unë si të mbledh ti. Do ta bitesh pastaj, hajde shpirt. Zonja Emine, shkoni poshtë lajmëroni Kerimanin që ti mbledh teshat e saj. Në rregull, zonjë. Hyrë! Hyrë tani! Ha! Më zval dreka është gati, hajde se në shumë e uritur jama. Mblidhni të isha tuaja, është reguluar banesa juaj dhe ju përshkoni. Qka përdua ti muj? Nuraj, hajde shpejto pak shpirt, ku është motra? Prej nga të dion, una jam kujdesarja motrës tënde? Zre Dilara mbeti në këmp, na fani që prisni kështu. Motër! Motër! Çka po ndodh mëre? Çka po ndodh? Çka po ndodh? Pse vërtet? Hajde, se po shkojmë. Ku? Kiriman, shtëpia juaj është rinovuar. Tani mund të jetoni atje. Hazalli ku është? Hazalli pse nuk erdhi ende? Ç'të duhet Hazalli ty moj? Hajde, ec shkojmë tani. Pa, u përshëndetur me Hazalli dhe me Xhansun si do të largohem? A nuk është turpë? Në fillim shkoni ju, pastaj unë do të vi. Çfarë po flet ti më? Çfarë Azalli më? Çfarë Xhanso? Hajde po shkojmë tani. Unë ende nuk kam mbaruar punë. Ende edhe teshat nuk i kam mbledhur, edhe pastrimi tualetit më mbeti në gjysmë. Hajde shkoni, ju shkoni. Çfarë pastrimi zonja Kerman? A ju jeni përgjegjëse për pastërtinë në këtë shtëpi? Motor dëgjoj, mos më detyro të bërtas, por hajde shkojmë. A ti çdo herë kërkon diçka që të bërtasësh? Ke ardhur deri këtu të bërtasësh. Sa të shkoj në tualet ju them, çka po ndodh me ty? A dëshiron të na grabisësh neve? Ti pse qëndro kështu moja? Mblidhi teshat e mia. Nuraj, falenderoj zonjës Dilara po deshe, sepse ajo kujdes shumë mirë për jo. Sikur unë nuk di të falenderohem. Zonja Dilara, falenderit shumë, me të vërtet falenderit shumë. Ju munduam juve. Ju lutem. Përshëndet edhe Xhansun nga ne, së fundmi ajo na solli këtu neve. Sigurisht që po. Ashtu, ajo kur të ketë dëshirë mund të vi që të takoj vëllain. Derën e ka hapur gjithmonë. O, zotë i madhë, o, zotë, qka është kjo që më erdhi mua mbi kokë? Qka është kjo që më erdhi mbi kokë? Hazalli. Hazalli përgjigjën telefon. O, zotë, Hazalli përgjigjën telefon. Hazalli, përgjigjën Hazalli. Në i presin, zonja Kiriman, hajde. Pa prit më një minu se në tualet jam, a! Hazalli. Nuk përgjigjet, Hazal u vërbof shishala. Prit, ti lajmërojmë Xhansus. Hajde Xhansu. Edhe kjo nuk përgjigjet, ka sigurisht tani është edhe në mësim. Ju lutëm pranojeni këtë. Zonja Dilara nuk ishte nevojë. Jo, ju lutem për djalin. Faleminderit shumë. Ju faleminderit. Po ku mbeti mo kjo grua? Mos vallra nga tualeti kjo. Motër! Hajde mo. Hajde! Sikur po na grabitin eva, askush nuk na shpejton zonja Dilara. O zot, o zot. Zonja Emine, thuaj Azmiu që ta dërgoj zonjën Kiriman në shtëpi. Por Azmiu ka shkuar në Kadikë zonjë. O zot, edhe Baktiari shkoi me Hazallin. Më falni, a ka mundësi të shkoni me taksi? Nuk ka problem, zonja Dilara. A, nuk ka problem, apo? Ti ja u bërë njëri dhe ke para në xhep që të paguash taksi? Zonja Dilara, faleminderit për çdo gjë. Ju lutem. Faleminderit. Unë do të vi sërish se nuk dua t'i lë vetëm besat e mia, nuk mund t'i lë kështu pa kujdes. Hajde, tani ju bëni dasma sa të doni. Oh. Çka ishte ajo motor? Sikur na shkeli ndonjë buldozer neve. Mos pyet, mos pyet. Fal zotit shkuan. O zot shpëtuam ne. Sidoqoftë.
çka ndodhi, a shkuan? Më në fund, shtëpia u shëndrua në ferë, njerëzit mund të jenë të varfër, kjo është shumë normale. Por munkesa e kulturës dhe syri i urritur janë diçka tjetër. Harrova të të pyes në lidhje me avokatin ty, a kërkon ende ndonjë avokat? Po kërkoj. Ha. Pra ti e vendosur të shkurorzosh? E vendosur jam, Gjandan. Me kalimin e ditëve, ky vendim bëhet edhe më i qartë. Mirë. Atëherë unë kam dy shok. Të bisedoj me ta dhe do të lemro. Mundet. Faleminderit. Ej, zotë Jeldërim është njëri shumë i mirë, Gjilseren. Ai më tha se nëse prej ditës parë të shkonim taj, nuk të ta bërgosin atë. Ej, Samir. Tha më së shumë ti deri në seancën e dy do të aliroj atë. Aj, hajde, të shpresoj. Aj, shpresoj, shpresoj. Kam vendosur të bëj tre gjera, Gjilseren. Kur të lirot, Ibrahimi do të pres një kurban dhe do të shpërndaj. Do të dërgoj krip të baba kripa. Dhe e treta, do përja dhe diçka, çka ishte ajo? Ej, Samir, bu të qesh fytyra. Ai, i zotit të bëj edhe ty të lumë të rgjyseren. Këtë gjë që e bërë ti për mua nuk do të mundem të akthej asë njëherë. Ma bëj halal të lutem. Unë nuk bëra asgjë, Gjihani vendosi për Jeldërimin. Këtë të drejt, edhe atë duhet të falemderoj. Po, do t'i falemderosh. Desha të them, dirisa unë isha atje, zotri Jeldërimi me vrap shkoj pra në zotri Gjihanit. Pse, çka ndodhur? Nuk e di, por diçka në lidhje me punën sigurisht. A ishte diçka e keqe? Nuk e di, pasi ai doli me panik jashtë, mua më erdhi se ka ndodhur diçka. Ej, mos u shqetësoni, uluni, bi uluni. Gjilseren, për hir të Zotit, më sill një gotë ujë, mua vdiqa. Oh. Oh, le të shkoj tek shpirti të vdekurve. Kush është zonja? Shoqja ime, por më e afër se motra. Përshëndetje. Ai Samir, ju jeni si motra. Ai, unë sot duhet të dërgoj byrek harrova. Nuk kam mend në kok. Nuk e di se çka bëj nga vizimi. Hajde, mos u vono. Edhe unë nuk poroshe. Hajde, shifemi në mbrëmje. Në rregull, shihemi. Hajde, tung tung. Ngjan një vajzë shumë të mirë. Ashtu është. Dokumentet të gjitha janë originale. Zotri Gjihan, kjo është kopje. Në regull, të një dhe rrugulloj. Meral! Na duhet originali i kësaj. Kjo është e parancishme. Shka ka lidhje nëse është kopje ose jo. Urthëroni, Zotri Gjihan. A ka mësi original në kësaj të masjelësh? Në regull. Urdhëro, Gjilseren. Gjihan! Derja erdhi, ajo duke biseduar me Jeldërimin, ai ka thënë urgjentisht duhet të dal pasi më thriti zotri Gjihani. Çfarë ndodhi? Jo, nuk ka gjë. Çdo gjë është në rregull. Ti apo fshi diçka për meje? A ju ndodhi diçka fëmijëve Gjihan? Gjilseren, askujt nuk i ndodh asgjë. Çdo kush është mirë. Për hir të Zotit kam shumë punë dhe duhet ta mbyll tani. Shpirt, po të mos kishte asgjë Derja? Ho, zot o zot Gjilseren. Në rregull, e zgjedhun. Në rregull, kanoni ju të zgjedhun. Meral, dërgoni originalit të gjitha dokumenteve. Ata koha e pakon nuk duhet të vinë në zyrën time. Po si di këtu mora, se si të minëzore me këto. Po dërgoj në vend, o s'kan. Shko dhe bëj qajti. Sër ishë erdhëm në këtë shtëpi të shkret. Në këtë shtëpi nuk ka as buk, as një kafshat për të ngrën. Nuk ka, nuk ka, nuk ka, nuk ka. Nëse vdesim ne nuk do t'i interesoj as kujt. Për çka do të ndodh me ty bir, ha? Jam kurishtare ta di këtë. Ti ke nevoj për ndresa, për qumst, dhe për shumë gjëra tjera. Në regull. Çka në regull?
Ne po themi se frigoriferi është i zbrazur. Shko blej diçka, shko bëj diçka. Në rregull, tani do shkoj te punëtoria, do t'i marr borxhin nginit. Do shkoj të blej çka të ketë nevojë. Ti shko në punëtori kur se djali yt duke çarlet të preçë ti sjellës shumësht apo? Hesht tani Nura, hesht. Unë e pështy fatin që të coli ty përbal me e Oskan. Shpresoj që edhe ty të të nxjerrë një njerëz siç je ti përbal. Në fakt unë pështy në fatin tim. A ishte mirë kur në Gjermani vrapoje pas meje duke me thënë shac? Kjo koka ime pa mand. Nëse ti nuk e vlerëson gruan e mirë si lule, atëherë zotit të nxjerr përballë një manjak si kjo. Ha. Pse unë ty ko të them idiotë, a ko të them unë ty kshë? Prap erdhëm në problemin e, prap erdhëm në këto mbeturina. Ti zgjohu dhe hapi syt në mëngjes, na të vilë të bukur lëshoj dhe këmët në det, pastaj haje dhe mëngjesin për mrekulli, dhe më në fund sërish eja, në mes të këtyre mbeturinave që zdurohen dot më. O, zoti madh, shiko, ti mos ja merë nga dora njëri këto të mira, me të cilat e mëson. Zoti të mallkoft të ty. A për dy ditë mësove na atë vilë ti maj? Hajde shko mbush ujë, shko më cilë një gotë ujë. Ha më pak dhe paguj një shërbëtor për vete. Budala idiot njërë, ky është idiot i zotit, idiot. 700, 800, 900, 1000, 1000 dolar. Vajz, desha të të pyes për gjemperin tim, qka janë ato, ku i morët ti ato para? Ka të intereson ty? Ha më shiko mo, ku i morët thash? Mos valë të dha zënja dilara, ha? Sa të dha? 1000 dolar. Qka? 865 euro. Gjysmat janë të mijat, 400 euro janë të mijat. Pre nga janë tuat? Ti nuk e fëmi? Hajde. Mi e për të thash, ti po jeton këtu me ne. Ato para janë të mijat, thash, të mijat. Oskan! Oskan! Këtë janë para të mijat, qka për thuati? Oskan, e ja shpejt, Oskan! Shpejt! Ta një ta shikoshti. Qka ndodhi ma, ha? Zonja Dilara i ka dhënë kësaj 1000 dolar që bëjnë 865 euro. Kë i ka marrë për vete të gjitha parat dhe s'ka treguar. Mua mi dha këto para, mua mi dha, në regull, këto janë parat e mija. A ty do t'ja para që duhet t'ja rgjoj djalin? Ma shiko mua ti, se ti po hanë dhe pinë është të pinë time dhe mos më qmet mua. Ti dha ashtu nuk e kurozim, tani do t'u bëj nga shpia me njerë. Gjysma e kësaj shtëpi është e Oskanit. Ne jemi tre persona, në fakt mund të dëboj në rrug ty. Mora vetë se shikoje. Nuraj, nuk të besoj ty. Ti mori lëmosh nga ajo grua? Mas falkot, Skoti. Këto para janë të mijat, në regull? Grua, çfarë thua ti? A jam lypës unë? Lypës jam unë, Nuraj! Oskan, shiko, ti më skaron gurë në kokë. Ky u bë shumë i tillë, shumë sentimental, a i sot është kryer nesër ashtu. Vëlla, ku ti gjesh të parat, ti bën mirë ti marrish, kur ta gjesh da jakun ik. Qipe, për bes do t'ju mbysh. Oskan, a do mi japish ato? Oskan, mjet! Mërëso, nuk t'jap. Unë do t'i marrë ato parat dhe do t'ja plasë në ftyra saj grua. A jam lypës unë. Ne e kërkojmë lëmosh nga njerëzit, a lypsarje me bëne. Mi e mua se do t'i hargjoj ato para. Nuna shiko, do t'mbys. Do t'ju mbys të dyjave. Ele ashtu më tërpruat me ata njerëz. Oskan, ato janë 1000 dolar, 1000 dolar. Nuraj, 1000 dolar janë më me rëndësi se nderi dhe krenaria ime. Çfarë krenarie? Ti me krenari do të na ngopësh neve? Una me nderin tënd do ta ushej djalin. Ne po të themi se frigoriferi është i zbrazur. Nuk dihe se çka do të ham për darkë. Ti nuk ja as 5 cent në xhep që të blesh diçka. Edhe taksisit nuk ja dhe të gjitha parat. Krenari qen ka, ha? Do ta tregoj krenarin unë ty. Nderi, krenaria dhe morali janë virtyte të një burri, a kupton? Njeriu që është burri vërtet nuk i lën fëmijët dhe gruan e tij pa bukë. Mi jep mua ato. Po më dhem koka nga jo. Oskan, shpirti motrës, ti, mos u shqetëso me fjalët e saja. Mos u shqetëso me fjalët e kësaj moraveces. A ko se koti unë i them në e moraveca? Oskan. Nuk e kuptoj se sa shumë i ndjeshëm më bë ky djalë. Sa sentimental u bë ky djalë është kështu, a? Kurse gruaja e tij e ka gjuan sa një papuçe. Moravecja. Vetëm të varësh veten të mbeti Oskan. Ti e lejon gruan që të merë lëmosh nga jo grua. Kurse po shëtit si kur je një buri fort. A ka një bur të tjil? A i thonë bur një riu të cili nuk arin të ngo barku në gruas dhe djalit të ti.
Ky model i veturës është pak më i lirë, por me të vërtetë është një model shumë i mirë. Ka të kaluara vetëm 15.000 kilometra. Cilat janë kushtet e pagesës? Nëse flasim për kushtet e pagesës, ju së pari do të jepni 5% të pagesës totale. Kemi edhe mundësi që të paguani me këste. Cilat janë kushtet që të paguaj me këste? Nëse keni dëshirën, do t'ju atregoj edhe këto vetura juve. Unë mund t'ju atregoj për planin e pagesës së tyre. Ozan, mira, mund të bisedojmë pak? Si duket zonja po shpejton diçka? Jo, jo, nuk ka rëndësi, ashtu siç ju thash, të gjitha veturat. Ozan. Unë do të kthehem më vonë. Faleminderit. Më ndihmuat shumë. Nën, çka po bën? Për shkak të iku klienti, pse erdhe ti? Mir ti çka po bën në fakt? Si të duket, çka jam duke bërë nën? Po punoja, nuk e shikon? Po mundohem të qëndroj mbi këmbët e mia. Unë mundohem të punoj diçka. Ti a jeshites, Ozan? Çka ka nën? Keq që nga të jeshites? Jo, Bir, sigurisht që nuk është diçka e keqe. Por... Ti duhet të mburesh me mua. Ti në vend që të thua, shiko sa mirë djali im punon dhe po kujdeset për vete, shiko se çka po më thua. Ti kur do të punosh në një vend pune që të ngjan, atëherë unë do të mburem me ty, jo në një galeri të dorës së dytë. Sigurisht. Pse nuk është për mua? Pasi unë jam djali Dilara Gyrpënarit? Po, Bir. Sigurisht që nuk është për ty. Ti ke një emër, ti je Ozan Gyrpënar. A në mbeti emër neve? Pa shiko gjendjen në të cilën jemi ne. Njerëzit pa vlerë po flasin për ne. Shiko këtë, ne u turpëruam me të gjithë. Nën, shiko, të lutem. Unë jam i lumtur këto. Po mundohem të krijoj një jetë të re për mua. Të lutem mos më ndalo. Të lutem më lër të qet mua. Ozan, ne po shkurorzohemi. Çka do të thotë kjo? Si të shkurorzoheni? Unë vendosë që të shkurorzohem ka baba jut. Nën, që po thua? Dëgjove, Ozan, ne po shkurorzohemi. Ti këtu mundohu që të kujdesesh për vetën tënde, Bir. Apo? Si duroj unë, si do duroj unë. Kjo nuk është me rëndësi për ty, apo? Kuptova, kuptova, në rregull. A ka ndonjë problem në llogari, në dokumentacion? Vazhdoni të punoni ju. Kur të vi, unë do e shikoj. Më fal, Dilaro, u vonovan. Mirë se erdhe, Qihan. Urdhëro, Dilara, çka është kaq me rëndësi? Ti më solla më njëherë këtë mua. Më në fund edhe kjo na ndodhi neve. Çfarë ndodhi? Ozani u bë shitës. Çka? Po, ai punon në një galeri, si shitës. Ku, në cilën galeri? Në galerinë e babait të Egjes. Mrekulli, i lumt djalit tim të bukur. Kjo të pëlqeu ty? Po më pëlqen, i lumt. Bravo. Çfarë ndodhi, Dilara? Çka të keq që ka këtu? Gjikan, ti apo tenton të më çmendesh mua? Jo. A kjo është ardhmëria që e mendojmë ne për djalin ton? Kështu e shikon ti? Ai të jetë shitës veturash. Djali jon momentalisht nuk do të studiojë në ndonjë fakultet jashtë vendit, njëjtë si shokët e tij? A është mëkat të shesësh veturë dhe të punosh në galeri? A është mëkat? Çfarë? A është turp? Çka ka këtu? Pastaj djali jon po mëson. Ai shkon në fakultet. Ai shkon në një fakultet të thjesht. Patjetër duhet të mësoj jashtë shtetit. Çfarë ka? Edhe atje do shkoj. Nuk ndodh asgjë. Ai do shkoj për magjistraturë, për doktoraturë. Ai do shkoj atje që të avancohet më shumë në aspekt profesional. Njerëzit tjerë i dërgojnë fëmijët e tyre jashtë shtetit, në Cambridge, në vende të tjera që të mësojnë. Këta njerëza nuk janë njerëz? Pse e bëjnë këtë? Që fëmijët e tyre të prosperojnë sa më shumë, që të bëhen profesionistë. Si ka mundësi kjo, Gjihan? Ky është problemi yt, pra. Sërish shoqëria. Do thonë se djali jon punon në galeri dhe se shkollohet në Turqi, apo? Ai duhet të shkojë në Yale, apo? O zot, o zot, do shkojë edhe atje. Ai ka kohë. Mos u brengos. I lum djalit tim. Gjihan, Ozani do të mbetet shumë prapa fëmijëve në rrethin ton. Ai duhet të mësoj atje. Ai duhet të merrë një shkollim të mirë. Momentalisht çka po bën ai? Ai po punon si një shitës në një galeri të thjeshtë. Ai kupton këtë? Mirë, shet vetura. Punon në një galeri. Së fundmi edhe u bë mirë. Unë kur isha në moshën e ti laja e në një restoran, punoja kasier, tal nga dalë u rrita unë. Kështu e kalova jetën unë. Tani situata jote është e njëjtë me të Ozanit? Baba yt ka qenë një njeri i papërgjeshëm. Ai nuk është sjell mirë me ty, nuk të ka mësuar. Kurse ti e ke bërë atë që është më së miri. Ke qenë i detyruar ta bësh këtë, por Ozani nuk është i detyruar ta bëj këtë. Ne kemi mundësi. Lërë të qetë djalin tim.
Me të vërtet unë nuk mund të të besoj ty. Do t'i mbyllish syt dhe do t'lejosh që djali jon të vuaj. Po si kur ti ishe një baba i mirë, a kjo është? Me këtë gjë vlerëson atë se çfarë baba i jam, Dilara. Po, unë jam baba i mirë. Ti mendon se jeta është një obor me lule që nuk ka therra? Në fakt kështu mendon ti. Për ty të gjitha oborët janë të mbushura me lule pa therra. Po nuk është ashtu. Jeta është e vështirë, Dilara. Lëre let mundohet vet ai, let punojë dhe let shikojë se si është jeta, let vuaj pak, let mundohet. Unë mund të bëj çdo gjë për atë, mund t'ia blej veturën më të mirë dhe mund të gjej një vend pune më të mirë. Çka të bëj ai? Të rri dhe mos punoj asgjë? Let punoj. Të vijë te kompania ime dhe të jetë në rolin e djalit të drejtorit, a më mirë është kështu? Djali jon sa më parë që mësohet të qëndrojë mbi këmbët e tij, do të jetë më mirë për të. Kuptoje këtë? Unë të kuptova ty, Gjihan. Dilara, s'pak nuk po ndryshon apo? Çdo ditë po ndodhin shumë gjëra, njerëzit ndryshojnë, mësojnë gjëra të reja, po zhvillohen. Ti as që mundohesh të zhvillohesh, as që mundohesh të ndryshosh, të lutem. Këtu nuk jam unë në pikë diskutimi për zhvillimin e djalit ton. Unë burrem me këtë që po bën djali im. Unë qëndroj pas ti, i lumtë të zanit. Në rregull? Me leje tani duhet të shkoj unë. Inspektorët tani marr po kontrollojnë çdo dokument në kompaninë tonë, Dilara. Çdo dokument. A ke ndonjë problem tjetër? Jo. Zotri Gokmen, më falin që është qesojove. Unë kam një punë urgjente. Ka mundësi të më jepni gjysmë orë pushim? Në rregull, momentalisht nuk ka punë. Mund të shkosh. Faleminderit. Çka po ndodh? Erdhën inspektorët financiar. Babaj është brenda? Babi doli o zanë. Ku shkoj? Nuk e di. Në regull, faleminderit. Më në fund e shmende dhe nënë. Çdo gjë për shkak teje, baba, çdo gjë për shkak teje. Arush, shiko përpara, përpara. Çka po thua ti, Arush? Kush je ti, more? Kush je ti që duhet kujdesem se si të flas? Artist. Ne nuk dim të kërkojmë edhe falje si njerëz. Mos fol se do të marr nëpër këmbë tani dhe do ta shikosh. Ku po shkon, more? Ku po shkon? Do ta shohësh tani. A jeni trima ju, ha? Çfarë meshkuj jeni ju? Ha, çka po ndodh? Në rregull? Në rregull. A jeni mirë ju? Mirë jam, faleminderit. Mos gabo të ngatrohesh me ta. Shpirë të vajza ime e bukur. Tani sa erdha në shtëpi. Ku je ti? Unë jam në punë. Në këtë orë? Sigurisht ne jemi hapur deri në orën 8:30, por në këtë kohë nuk kemi shumë klient. Hazallina e pe? Jo, tani do e takoj. Pra ende nuk kam hyrë në shtëpi, jam në oborun. Pse ti nuk ju lajmërove sot? Jo, ju lajmërova, por sigurisht është e zënë dhe nuk u përgjigj. Më vonë do të lajmërohet ajo.
Bi, shiko të të them diçka ty. Unë ditën e shtunë punoj, por të dielën jam e lirë. A të shkojmë dikun bashkë të dyjat? Mundet, të shkojmë. Në rregull, shpirt. Bi, erdhi një klient, po e mbyllun. Mirë se erdhët, urdhëroni. Unë desha një mbulesë për shtratë. Sigurisht. Por besë pastrua mirë, zonja Dilara, edhe dritaret e dhomës ku ishin ato i hapëm që të aroset mirë. Tualeti, dhomat, pastruam çdo vend mirë e mirë. Gjithçka është në rregull. Në rregull, Sema, faleminderit. Ju lutem. Përshëndetje. Ku ishe shpirt, u bëra merak pas ju vonove? Kisha mësim privat dhe kam haruar të tregoj ty. Mirë. Ku është Halla Keriman? A është poshtë? Gjansua ta shkuan. Ku? Në shtëpinë e tyre, shpirt. Gjithçka është në rregull. Oskani erdhi dhe i mori të gjithë. Në rregull, por a jemi të sigurt? A janë të sigurt ata? Po, shpirt, komuna ka dhënë leje. Mos u bëj merak, ti në rregull? Mirë. Në rregull atëherë. Keriman moj, edhe këtë problem ma sulli në kokë mua. Zoti ma dha dënimin më të madh mua engin. Ai dëshiron të më thot mua. Zotri Oskan, ti ai që i maltretove Gulserenin. Ja tani mbajen urajin. Vllai im i çmendur, hajde merr pije këtë çaj. Hajde, pije. A nuk do të thuash diçka ti? Unë të kam thënë ty, a nuk të kam thënë? Hë? Vite me radhë, a nuk të kam thënë gjën e njëj ty? Do të vuash, Oskan, do të vuash. Po, këtë drejtë. Do të vuaj, zoti më mallkoft mua. Çka ndodhi? Gjansu, bi! Babi, jeni këthyrë në shtëpi? Po, bi, u këthyem në shtëpi. Inxhinjerët e ka rregulluar ndërtesën dhe ne u këthyem. A pyetët se a jeni të sigur të banoni atje? Të sigur të jemi. Ska problem, mos u bëjmë rak. Çka ndodhi? Zërit nuk më duket mirë, ndodhi diçka? Jo, jo, mirë jam bi, nuk ka ndonjë problem. Çdo kush është mirë. Mirë jemi ne. A edhe Gjani është mirë? Gjani mirë është bi. Mirë është mirë. I ka ra malli për motrën. Po ti si je? Mirë jam. Mirë atëherë, unë sonte do vi dhe ta shoh Gjanin pak. Sigurisht eja bi. Por eja këtu kur jemi në shtëpi, në rregull. Më lemëro që edhe unë të vi në shtëpi. Gjansu, më erdhi një klient, duhet ta mbyll. Në rregull, shihemi. Në rregull, po e mbyllun. Faleminderit bukuroshe, hajde natën e mirë. Natën e mirë. Hajde hyn. Të qoftë me fat. Gjithsesi, mos u hidhëro për sot, kot se koti të bërtit aty, të lutem më falë. Punët e ungatruan shumë dhe isha shumë nervoz.
Hoş geldin Zeki Hanım. Her zaman sizi çok seviyorum. Nuk përgjigjet. Ende nuk më tregove se çfarë ndodhi sot. Zyrën time e bastisën inspektorët financiar. Ata kocëkote më hapën 1000 të lash. Unë po merresha me ta kur më lemërove ti. Për këtë shak të bërtit aty, më fal. Nuk ka rëndësi shpirt, njeriut mund t'i ndodh kjo. Unë mund të bërtas edhe një herë. Nëse bërtet ti, do të bërtas edhe unë. Ama mos bërtet ti. Oh, bakërdar ke parë? Pas ju pëlqen, nëse keni dëshirë mund të bëj tavë. Faleminderit shumë. Ty të pëlqen apo jo? Shkrihem. Faleminderit. Ju bëftë mirë. Faleminderit. Edhe më shkrihem për besë. Për i familjeri më pëlqen të kjo bukë mua. A i shumë jam e uritur. Po punon si e qmendur. Sa orë që ndrovën e kam sot? Nuk arën si mirë është të punosh. Punë e mba njallë njëri unë. Oh, sa e mirë qenë ka. O zanim, ka filluar të punon një galeri. U takove me të? Jo, nuk e pash. Dilara e kështë e parë. E mirë, shumë bukur. Shikon, në këtë moshë dëshiron që të fitoj vetë para. Ja, të fitoj, të shrojmë. Sa nuk kam haruar. Derja të falenderojt shumë ty. Pse më falenderojt mua, shpirtu? Edhe ti e din se për çdo gjë ishe ti iniciator. Mjafton të lirohet buri saj. Sot kalova një ditë shumë të keqë, Gulseren. Me dhe vërtet ishte shumë keqë. Por tani e shumë mirë. Mirë që të kam ty. Edhe unë mirë që të kam. Shiko këta. Ne prej më njësi deri në mbrëmje po hajmë menemen në vend të ushqimit. Do të humë qushtin. A nuk të pëlqen menemeni, a? Nëse nuk të pëlqen, para si qofta, a? Ti a e di se qka haja në këllë në shtëpinë e babajti? A e di? Ha, ti e ke fjanë për babajnë të ndvrasës. Shko të shtëpia babajnë të ndvrasës, a të tërguam në eftesit vish, o zotë, o zotë. Doli shkoj. A ti asë që intereson sa është i uritur djali. Ah, qëfar babaj është kjo? Nëraj shiko, mjaft, mjaft. Për bes mjaft. Vajzë ti ke $1,000 në gjep. Hargjoja të tani. $1,000. Unë me ato $1,000 mund të jetë 1,000 vjetë. Si dhe të shkolloj gjanin në këllë, na pa? Motra Kiriman, ti turprohu pak, turprohu. Ky është nipit, nipit. Ha, nipi im, ha? Edhe sa nipa dhe mbesa më do të rrisu, në? Unë a erda në këtë e që të rrisë nipa mbesa. O, zot, unë isha pran jushë, a unë e bërë, ha? Të lumë një raj, të gjithë kam shatët e bukës më rënditë në fit për shkakun të ndë. A, zot, prej kur erdhen këto po flasin pa ndalë. Nuk të mbil bërgoja, dër, nuk të ndalë goja. Derisa jo është në vilën e bukur, unë edhe erdha këtu që ta duroj këtë mora vecen. Çfarë ke tani, çfarë ke? A, e mbyllje. E Hazal, shiet? Shiet se e ka edukuar hala e vetë, po lastohet tani. O, zot, dalë pak ti, e mri më shkeriman. E mbyllur, e mbyllur. E mbyllur në regull, për të shojmë se a do të pëqesh këta. Po e dërgoj, shkoj. Zotit të malkoft,
shantazhuese e dreshit. Azal, shiko, unë kuptoj shpirtin tënd, bia. Unë të rita me duart e mia ti. Ti duhet të mësosh që ta respektosh hallën tënde. Ta shoh? Sa ka shkuar kjo perosia? A e ka pranuar apo jo? Çfarë ke, çfarë ke? Azal? Qingjim? Vajza jemi si je? Mirje? Azal, shiko. Ti ma dhurove mua këtë celular, por unë nuk di si ta përdor si duhet. Nëse thua pse, thuaj pse. Shiko, thuaj pse. Unë mund ta dërgoj edhe diku gabimisht këtë video që kam. Për bezë vdiqe nga Afrika. Së mos të dërgoj diku gabimisht videon tënde. Në regull, Qingjë? Në regull, Kerima, në regull. Nën? Eja, shpirt. Të të njoftojmë infermierën e re, zonja Ponar, ajo tërë ditëm do tjetë pranë teje, në regull? Përshëndetje, Hazal. Saher biseduam, nën? Saher të thashtu se nuk duhe infermierë e unë. Hazal, gjatë ditës unë nuk mund të jem pranë teje, shpirt. E din këta? Nëna, ka që se vështire e kjetë të kujdesesh për mua? Hazal, të lutem. Në regull, nëse nuk mund të kujdesesh ti, letë vi Hala Keriman. Qka? Po, ajo letë vi, së pako ajo nuk është e huaj. Shpirt, zonja Ponar është profesioniste. Nën, çka më intereson mua sa është profesioniste ajo? Së fundmi ajo është një e huaj. A ajo do të më pastrojë mua? A një njeri i huaj të më dërgoj në tualet? Pa marr parasysh se sa profesioniste është ajo, së fundmi ajo është një e huaj. Hazal, nuk ka mundësi të ndodhë kjo që dëshiron ti. Mos gabo. Nën, pasi ti nuk mund të kujdesesh për mua? Ktu ishte nëna Gjulseren e cila kujdesej për mua. Letvi Halla Kiriman, së pak ajo nuk është e huaj. Nën, të lutem. Shiko, ajo më rriti mua. Nuk dua që një i huaj të kujdeset për mua. Por prap ti e din, nën. Por unë nuk dua një të huaj. Hende po fleni malkuar i zotit. Albert Show. Çka ke? Pse të zgjohem? Pse të zgjohem? Çka ka? Mere. Çka është kjo? Shiko se çfarë është. Ka po thot ky? Ti nuk je vëlla me Dilarën, Alper. Nuk je, Alper. Shmëria ju është zero, zero, zero. E kuptove? Mos folkot. Atër shka enter ato letra që babaj i imja shkojnë në nëstime. Kush e din nga të nëzori nëna jote ty? Ndoshta e ka mashruar babaj në të. A ti! Ma ti fjalet kur flet për në nëntime se të betohem do të vrasti. Lërë më mua. Sigurisht, fuqia jote mjafton vetëm për mua, po. Alper, çfarë do të bëjmë ne? Çfarë do të bëjmë? Alper, çfarë do të bëjmë, thuaj? Sallmas mbyllë. Që ka do të ndohë, tani? Ajo vilë? Ato para? Ato ëndra? Asë gjërë këmë beti? Apo? Dilara, që ka pëthua ti? Bi, si do të pranosh në shtëpi Kerimanin, ajo është një fatkesi që ecë. Bi, përbes edhe ti nuk me ndonë shëndosh. Baba, jam lodhër shumë. Tia nuk e kupton se sa e mërzitur jam unë? Jam shkatruar. Ozani punon të galerie një shoku dhe shetë veturat e dorës e dyrë. Qka? Unë dhe Gjihani jemi në prak të ndarjes. Gjansu nuk dihet se kur dhe si silet. Hazali tërkon po kundërshton që të punësoj një infermiere. U lodha më. Vetëm Kerimani mund t'i duroj nazet e saja. Unë nuk mund dhe më. Më the mua se je në prak të ndarjes me Gjihanin. Baba, me të vërtet jam shumë lodhur. Nuk kam fuqi as të tregoj. Do t'flasim më vonë. E mine, shiko, po qo vetëm njerë hape më shpejt të derë. Of, aj, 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 vdi që u lodha. Sa shumë trafik ishte, a? Shumë njerës kishte, mos pyet, apo jo? U lodha, vdi që. Halo, zënja Dilara, si jeni ju? Më shiko mua, ti me rëvali gjentime, dërkojnë edhe më time, por mos e hapë, se unë pastaj, dan nga dan, do t'i regulej robat e mija, ha? Në regull mere. Bi,
Shiko, a ke menduar mirë. Për bes do të pendoje shumë që i ke ftuar këto sërish. Ai, zotri Rami, edhe ju jeni këtu. Sini, zotri Rami, a? Mirë, mirë. Keriman, nëse bën vetëm një gabim të vogël dhe të shkosh, nuk mund të kthesh më. Asnjëherë. Si ka muzi zonja Dilara, do tjetë ashtu si shbiseduam. Unë për hazalin jam këtu. Një periud do t'a bëj punën e infirmieres për të. Nurse qingjim, shpirti halës, o zemra halës në. O, mbërësira ime, qka të bëjmë, qka dëshiron ti? A të dalim e njerë, a të pastrojmë ty këshën shpete shpeta? A si kur t'a pastrojmë këta, prej të trotulojmë ty kështu, hajde, këtheu ti. Unë nuk di ta përdo këtë teknologji. Ha, ma shiko mua këtu ti. Si lumirë sa jo video, gjdo moment mund të thoj diku. A qingji, vajzë ime, qëfar këna i si e qenka? Biju dojgjëm në e përbesu, dojgjëm. Gjysh haja është një tepër. Jo, jo. Mos e bëj merak, pa qepasht. Nuk dua, faleminderit. A këto e hanë për ushqim ti? Gjysh, ende nuk më kanë dhënë paratë e bukës. Të lagja aty pas ka një kuzhinë, është shumë bukur. Çdo kush që punon këtu merr ushqim atje. Atje ham. O zoti madh, kjo është një ëndër për besi ëndër. Atë ngjan kjo bir, ai ngjan kjo nipit rreth një grypnarit, ai ka ardhur në një vend të tillë dhe po punon si shitës, po han dyrym përbes. Gjyshka ka këtu? Ti nuk ishe qeveptore kur ishe i ri? Bir, babai im nuk ishte xhihan grypnari. Kuptoj se ti ke dëshirë të marrësh një qendrim ndaj babait, por edhe nëna jote po mërzitet. Çka ka të mërzitet gjysh? Unë çka po bëj këtu, apo bëj diçka gabim? Po punoj me mund. Pastaj unë kështu jam më i lumtur. Po mërzitet, po të them, gruja po mërzitet. Mos e mërzitet, grua, të lutem, mos e mërzit. Gjysh nuk ka sepse të mërzitet. Babi kur filloi të punoj ishte më i vogël se unë, apo? Ti atëra i thosha ati i shko këtheu në shtëpi se po mërzitet nëna? Kujt i mëson këto fjalë ti? Ka? Kusht i mëson ti, babai? Gjysh, unë më nuk kam baba. Puna me të mbaroj. Në falë, kacë, koti manjak. A ka mundësi të mbaroj puna me babin? Mbaroj. Ozan, nëse përfundove me ushqimin, a ke mundësi ta largosh veturën trim? Në rregull, je tani po e largoj. Gjysh më fal se po më pret puna. Do të flasim sërish, hajde miru pafshim. Ku ti ka ngjar ky djalë? Shiko si sillet. Kujt do t'i ngjaj? Njajt si babai. Molla bie ndërmoll. Nevin, ju mund të filloni, mos më prisni mua. Do të vonohem pak. Në regull, shpirt, në regull, të poth ty. Miru pafshim. O, zotë, zotë, ku janë këtu vath? Qoftë, vetëm një herë bjeri deras. Mos u frikso, mos u frikso, që një gjim unë jam. O, zotë, o, zotë. Aj, ha, kam ftohtë, prandaj thash me vete të marrë një xhemper. Ha, a ta vesh këtë? Pri ta vesh shumë këtë? A është xhemper kë, ha? Pse se ke marrë xhemperin të ndi? Vajzë, edhe ti e bërë shumë këprase, azal. A të gjanë të vërprosh kështu? Ma jep ti këtë tashot, qka është kjo? Ti më more çdo gjë, tani merr edhe atë dhe të bëhesh komplet. Vajz, shiko, dua ta shoh vlerën e euros. Euro hypi prandaj. A kështu e bën ti, ha? O! A, mjaftë më? Më shiko mua, ti erdhe dhe u vendose këtu. Bëra çdo gjë që më kërkove, çka dëshiron më tepër? Hazal, mos u sill kështu me mua, sa herë të kam tërë që vretjen që duhet sillesh më mirë me mua. Mblidhje mend të thash, nëse unë dërgoj këtë video të tjerëve,
Atëherë edhe ti do të digjesh, budallaqe. Më shiko mua, mos më lodh se do ta fshi atë video dhe ti do të shkosh atje ku erdhe. Ah, ashtu ë? Merë fshije, fshije videon ti. Sikur një herë e kam incizuar unë, e kam incizuar më shumë vende. Por pasi ti e ke këtë mendje, harron shpejt ë, merë dhe shikoje videon ti. Mbyllë këtë, do të dëgjoj dikush. Gjansu, Gjansu, Gjansu ma jep telefonin, Gjansu ma jep telefonin. Nën, nën, shiko ajo po ec. Gjansu, shiko na ka mashtruar ajo po ec. Pi, kjo është djallë për besë djallë. Hazal? Hazal, çka do thot kjo? Çka do thot kjo? Ti që nga fillimi po ecën, apo? Që nga fillimi po ecën, a? Lejma! Anon! Coho! Gjansu! Hazal, çka po bën? Gjansu, ndalë, lërgohu! Nga këtë saj undoj pësja vete nga keqardhja budalache. Të vetohem se ka dy dytë. Hajde aty, si ka mundësi të ecish vetëm këto dy dytë? Kjo ecë që nga fillimi, kjo është një mashtruese. Kjo manipuloj me të gjithë ne. Këta bashkëpunojnë të gjithë. Kjo është hala e saj mashtruese. Këta janë një kompani mashtrues për besë. Nën, jo. Jo, ajo nuk po ecë nga fillimi. Tani shpejt unë e incizovat video. Ti e bërë vetëm që të dhimë pse shtë tjerve, apo? Ti e bërë vetëm që ti mërzitesh të tjerët, që të vi keq për ty, a jem a njak ti? Qohu në këmbë. Nuk mund të qohem. Hazal, qohu në këmbë të thash. Nën, nuk mund të qohem. Mund të qohesh, këtu po ecë për mrekulli, Hazal, shpejt qohu. Prej kur ki filluar të ecësht ti? Prej godi, prej kur po ecësht ti? Unë që nga fillimi durova çdo gjë që më bërë ti si budallaqe. Durova çdo gjë. Çfarë po të ndonë të bësh ti? Çfarë po bën ti? Ti janë alogarit budallenj neve? Ne këtu u shkatruam bi. Si ka mundësi të bësh një gjë të tillë? Cili ishte qëllimi yt? Hazal, cili ishte qëllimi yt? Mos shaj, Hazal, mbylle. Mbylle! Mundova të kuptoj ty. Çka për e ti? Ti je shkret, Hazal. Ti je një gënjeshtare e shkret, Hazal. E shkret je ti, largo prej këtu. Gjansu. Nën. Mos gabo të afrohesh. Nën, shiko. Hazal. Ku po shkon ti? E këtu. Edhe ti duhet të dëshmosh. Çka janë këto? Çka janë këto bi? Këto janë një kompani. Këta të gjithë janë hajna. Ja, e shikon? Këta bashkëpunojnë. Nën, më dëgjon. Hazal, ndal. Nën, shiko. Ti kujdesesh shumë për mua. Ti më doje shumë. Që të vazhdoj kështu, unë nuk të tregova aty. Nuk isha asnjë qëllim tjetër. Të vetohem se ditën që rash në ditë fillova ti ndjekëm. Hesh më. Beso bi, mos i beso. Ajo po gënjen. Mos i beso asaj. Mos gabo ti besosh. Mbylle, gënjeshtre pas gënjeshtre. A për këtë shkak ti e ke dëshirë që në nga gjyrë seren të vi këtu? Nani, jo. A bashki përgatitet këtë gjëra? A bashki përgatitet? Nani, më në vërajt vetëm që ti të kujdesesh e për mua. Mos gënje. Mblidhi tesha dhe largon nga kjo shtëpi. Qa? Viroba dhe largon nga kjo shtëpi të thash. Nani, jo. Nani,
Mos më kështu, nën të lutem. Mos e fal, mos gabo ta fali. Shko të mblidhi rrobat tua. Shko pran gruas që të rriti ti. Shko mblidhi tresha me shko. Tani do të shkosh te nëna jote që donat shumë. Kuptove? Do ta thras gjyl Serenin le të vit këtë marr. Mos më kështu të lutem. Menjëherë lajmëroj, menjëherë lajmëroj. Le ta marr këtë vajzë dhe le ta dërgoj ku të ketë dëshirë. Zoti jam i, unë nuk dua të përzihem në problemin tuaj jo, familjar. Jo, ashtu ndal. Nën mos e bëj këtë. Ti ku bashkon bi? Emine, kujdeso për këtë që të mos ik diku. Më shiko mua, nëse shkon diku duhet të mendohesh mirë, pastaj. A kjo do të kujdeset për mua? Kjo do të më ruaj mua apo, ha? Jo, hajde, ec, ec. Tu jam e mundin ti. Hajde, ec, mos fol. Ec. Unë me prova ashtu që të më duhesh më shumë mua. E përra që të kujdesesh më shumë për mua. Në të lutem. Ah, gjunjët e mi, një ditë do të blokohem dhe nuk do të mundem të ecë. Të zemi në Vërshkoti, unë do të mbyll dyqanin. Nesër shihemi atëherë, kalofsh mirë, Gylseren. Natën e mirë, bi. Natën e mirë. Natën e mirë. Gylseren? Ti çfarë kërkon këtu? Ai. Po e dërgoja Gjani në kontroll te mjeku dhe për një çast kisha një dhimbje të madhe koke. Shumë keq. Gjansu më pa treguar se këtu punon ti, nuk e dija se çka të bëj dhe erdha këtu. Të lutem më e pak ujë. Ah. Ah. Shiko, këtu është vendimi i punës, pije këtë dhe pastaj shko, të lutem. Në rregull, sa të freskohem pak dhe do të shkoj. Ko ka më dhem shumë. A ke ndonjë ilaç kundër dhimbjes? Si ka mundësi të jem kaq budallaqe unë? Nuk mund ta besoj. Kujt do ja dërgosh? Së pari do t'ja dërgoj vetës. Pastaj Gjihanit dhe Ozanit. Ata le ta shikojnë se çka ka bërë Hazalli. Nën. Hazall, largohu. Nën, pse nuk më beson mua? Tja nuk ishe pranë atë natë në spital kur u rëzova unë. Tja nuk din çdo gjë. Hajde, mashtruese. Ti edhe dreqen e mashtron. Mjaftë. Gjysh. Mas më thuaj gjysh. Ush far për binë si e ti. Zonja Emine, ju mblidhni teshat e Hazallit se pas pak ajo do të largohet. Dil jashtë. Hajde, hajde, dil, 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 dil jashtë. A e kuptove? Kerimani ka shkuar në vilë. Pse? Hazalli e ka thëritur. Ajo e ka lutur të shkoj. Mos fol kot, Hazalli, pse ta kërkoj? Ka shkuar, pra. Në regull, hajde. Aj, nuk jam mira s'pak. Aj, nuk më ndalet dhimbja. Në regull, hajde. Të lutem vetëm 5 minuta. Në regull, unë do të kujdesem për djalin, ti shko mate tensionin, hajde. Hajde. Dilara? Me njerë do të vish në vilë. Mere vajzën tënde dhe largo nga kjo shtepi. Unë asë një minut nuk do të mbaj ata. Qarë pëthua ti? Të lutem usë më të po mua. Të lutem. Qarë vajzër, qarë pëthua ti? Vajzën, po të them, Gjuliseren. Do të marrësh vajzën dhe do të largoni prej këtu. Loja juaj mori fund. Qarë loje, qarë pëthua ti? Sigurisht se nuk do të pranosh ti. E çka të pranoj, çfarë po flet ti, më thuaj, haptazi, se çfarë ke? Nëse Gylseren e edhe më një herë merre. Do ta marrësh vajzën tënde dhe do të shkosh. Pas pak do ta nxjerr në rrugë. Dila. Unë duhet patjetër të shkoj, po e mbyll, të lutem, shko.
Nuraj, Nuraj, çfarë ndodhi? Ndihmë, ju lutem vajza u Alivaros, të lutem ndihmë. Ndihmë! Nuraj, Nuraj, Nuraj zgjohu tani. Ardhën të gjithë drejtorët. Çdo kush, të gjitha departamentet për tregtitë të jashtme, financa dhe rezortat humane le të vinë këtu. Do të shqyrtojmë 5 vitet e fundit. Bëu gati, unë për gjysmë orën do jem atje. Faleminderit, faleminderit. 5 vitet e fundit do t'i analizojmë. Po. Hildërëm, mund të ketë diçka që më ka ikur nga vëmendja mua. Nuk e di, ndonjë punëtor, ndonjë drejtor, ndonjë dokument, mund të jetë bërë ndonjë gabim. Për këtë shkak, sa nuk e kam gjetur inspektorët financiar, duhet ta gjejmë sa më parë ne. Nuk duhet të rrim duar kryq. Po, ke të drejtë. Ne duhet të jemi të përgatitur. Faleminderit, faleminderit. Mund të dilni. Dilni. Jildonëm, kjo nuk është gjendje normale. Unë shikova në sy këta inspektor. I vëre televizit që bënin me duar ata. Ata silleshin ndryshe. Ktu ka diçka. Dikush po ngacmohet me ne. Kjo nuk është as pak normale. Ndonjë kompani kundërshtare? Kundërshtar, armik, çfarëdo që të jetë. Por dije se ata janë shumë të fortë, Jildonëm. Mirë, por qoftë armike, qoftë kundërshtar, në mesin e tyre ka ndonjë person gjan? Nuk e di. Jildonëm, punët që bëj, unë janë të pastra. Unë derisot nuk kam bërë asnjë gabim. Unë ju besoj njerëzve dhe punëtorëve të mi. Shpesoj të më zderë ndo një gabim. Mos jesh ka që i sigurt. Ndo shtë në mesin tonë kemi ndo një traftari, cili pale në time dhe të ndën ka manipuluar. Nuk e di, Jildonëm. Do të hulumtojmë. Do të qëndrojmë të zgjuar dhe në mëngjes dhe do të agjejmë. Nuk ka se shka të bëjmë tjetër. Mundet. Në regu. A ka shkuar çdo kush në mbledhje? Të gjithë. Edhe udhëheqësi kryesor, të gjithë. Shumë bukur. Mbledhje në gjendje krize, apo? Ata janë shumë keq, do të thotë. Mos mbaj shumë shpresa, Harun. Nuk do të dele asgjë nga inspektorët financiar. Xhihani e njeh mirë punën e tij. Ai është i pastër, shumë i pastër. A e re është kjo? Për ty e mora. Të pëlqen? Shumë bukur. Çdo herë vishu kështu. Unë shkrihem kur të shoveshur kështu. Gjandan, që të fundoset një kompani, sa rrugit din ti? Sigurisht se ka shumë rrug, por unë di 5 deri 6 rrug. Unë nuk kam përvojë sa ti, sigurisht. Unë e di vetëm një rrug. Ajo është ti a shkatrosh ardhmërinë dikujt. Inspektorët financiarë, edhe nëse dëmtojnë Xhihanin, nuk do ta shkatrojnë. Pasi të përfundoj inspektimi, Xhihani dal nga dal do të kthej armërinë e ti, por kjo e shkatron sigurisht Xhihanin. A je sigurt? Shumë bile. Aha, ti. Ti e një grua që me të vërtet e kërkoj unë. E bukur. Seksi. Dhe e zjuar. Dhe djallëzore. Aso skani nuk përgjigjet. Hajde, Keriman, të lutem përgjigju. Në regull, ju lutem të mbylli derën, ju lutem. Thank you.
Dilara nuk kërkon llogari edhe për këto. Shiko, këto dolën nga xhepi i Kerimanit. Në rregull, baba, e pash, jam e vetëdijshme. Çfarë njerëzish janë këto, ha? Ha? Halla hajnë në besa mashtruese. Që janë këto Kerimant, qka janë këto? Ha? Qka janë? Qka janë ato, zotirami? Qka janë ato? Për besë, nuk di se çka janë ato, për besë. Baba, të lutem mos u mundo më shumë. Le të vi policia dhe le ta arrestoj. Shiko, zonja Dilara, tu bofsha kurban. Për besë, unë nuk di gjë. Nuk e di se çka ndodhi, për besë. U verbofsha, unë nuk di asgjë. Si nuk din asgjë? Të vëtha hyrën në xhepin tën duke e ecur. Ah, në xhepin e xhemperit. Unë kisha ftohtë, shiko zonja Dilara, tu bofsha kurban ty. I thasha zalli, ti ma jep xhemperin mua se ka ftohtë. Këta kanë qenë në xhepin e saj, për besë. Vdekësha, unë nuk kam ditur diçka, të betohem. Ti vodhe. Aji, qëfar shpif se jemoj ti kështu, ha? Po qëfar shpif se jemoj ti, ha? Qëfar një ju jeti, ha? Qëfar një ju jeti? Shiko, zonja Dilara, unë e dija se kjo po ecen. E dija se nuk është invalide. Unë atë në qizohë me kamerë. Kur e pa ju, e kapi paniku, u friksua. Pas ju friksua shumë më tha. Nëse ti a dërgon dikujt të incizim, unë do t'i them nënës time se ti a ke vjedhur vathët asaj, ja? Sa vajzë e keqe është bërë kjo këshumë, ja? Shumë vajzë e keqe. Gënjeshtare! Gënjeshtare! Po gënjen kjo! E shikon, kjo të më pysë mu, ha? Jo, nuk shkon kjo kështu, si kështë e me në kryer shefi i policisë. Ti vodhe ato! A nuk më the pasaj se duhet t'i kthej në dhomën e nënës time? Vajzë, sa shumë e bërë e keqe ti, moja? A kështë ka me dukuar unë ty, ha? A zoti t'ka dënuar ty, t'ka dënuar! Si që e krye shefi i policisë, tekin. A i zënja Dilara! Kerimant mjaft! Shiko ti puth duar dhe këmët, vetëm mos më dishni mua për shkak të kësaj shpifsës. Kjo vajzë me muaj të tërë ju kënjen juve, se kur ishi invalide, ha? Ti mos i beson kësaj kënjështares dhe mos ma nëzi jetën mua. Shiko, o zoti madhu në erdha këtu... Në regu, largu, aman! Alo! Po, tekin, përshëndetje, unë jam Rahmi Gyrpnari, baba i Gjihanit. Baba? Ku po shkon, Keriman? Ndëll, për të them, ndëll! Baba? Ndëll! Ndëllu! Baba? Azmi! Baba, Azmi! Kush është dera? Askush? Si nuk është askush, shko dhe zëra të grua vrapo! Baba, kje di qka të lutem? Jo, nuk kam gjobi. Hej, dal! Ec! Pop! Shkoj! Baba, për hirë të zotit ju, pse vraponi pasaj? Do të denoncim në polici dhe atë, do të shkojnë dhe të të marim. Ka të dhja bi, për shkak të këti manjaku të të fia belin ullë. Uf. Që ka ndodhi? Nuk arrita ta zë, zotit Rami, hipi në kombi dhe shkoj. Në regull, Azmi, nuk ka rëndësi, edhe ashtu policia do të bëj gjë në dur. Baba, të lutem. Jo, mirë jam. Mund të ketë aneurizm, mund të ketë hemoragji në tru. A jeni e afërta e saj? Jo, por e njoh. Ajo më tha se i dhem shumë koka, nuk e di. Çka do të thot kjo? Çka ndodhi Gryseren? Oskan, Nurajën e sollëm në spitalin Donmes. Ajo është shumë. Çka? Çka po thuat ti? Çka ka ajo? Nuk e di, por mund të jetë gjakderdhje në tru, ashtu than. Gryseren, ç'po thuat ti? Ku është djali im? A ja ka lënë motrës ajo? Jo, djali është pranë meje, mos u mërzit, por ti më një herë duhet të vish këtu. Unë duhet të shkoj tek Hazalli, të lutem Oskan, të lutem Eja. Në rregull, po vi. Në rregull. Taksi! Taksi! Shpejt! Mirë mbrëma,
Zonja dhe zotri, mirë mbrëma. Dujgu? Derisa të përfundoj me mbledhjen, askënd mos e lënë në telefon, në rregull? Shok, mbyllni edhe ju telefonat, ju lutem. Dhe në mëngjes do jemi këtu. Ju i keni lajmëruar familja tuaj apo? Po. Në rregull. Prej tani ju faleminderit të gjithëve. Ju e dini se jemi në një kontroll e cila nuk është e zakonshme. Të gjithë e dini se kompania jonë është mbushur me inspektor. Dikush që nuk e din ose disa personat që i diun po luajnë shumë keq me mua. Shumë keq po luajnë me mua. Tani do ulemi ti kontrollojmë të gjitha dosjet tona. Nëse kemi gabuar diçka ose nëse vëreni diçka që nuk është në rregull, menjëherë duhet ta themi këtu. Në rregull, filloni. Hajde. Personin që kërkoni momentalisht nuk ka qasje në rjet. Gjihan? Dilara mu lajmërua. Ajo më tha eja dhe mere vajzën tënde. Jam friksuar shumë dhe nuk e di se çfarë të bëj. Unë tani jam në spital, gruaja o s'kani të sëmur shumë. Ajo është me gjak derdje në tru. Nuk e di, shumë friksohem. Uff. Dilara, çfarë manipulimesh pas ka përgatitur këta kështu nën e bisë bashku me Gjyserenin? Ashtu është, baba. Kjo nuk i kujtohet as dreqit për besë. Vajzë ti shtiru, sigur nuk mundesh të ecish, kurse unë pastaj do të vinë në vilë që të kujdesim për ti. Pastaj ata nuk do të mundet të në largojnë prej atje. Për besë mos më quajshin në ratë një vizna. Sigurisht që është kështu, baba. E gjithë kjo lojë është bërë që ato të vendosen në këtë shtëpi. Unë ishe habitur. Ditët e fundit Hazalli kishte një ndryshim. Ajo tërkohën thoshte nëna Gjyseren, nëna Gjyseren. Prej nga na doli kjo dashurie e madhe për Gjyserenin? Ato pas kanë pasur plan. Bia ime e bukur, unë të thash ty. Unë të tregova ty se çfarë madhe është kjo. Por nuk më dëgjove. Si nuk të dëgjova, baba? Unë i thash çdo gjë në fytyrë asaj gruaje. E përzura nga shtëpia. Por unë çka mund të bëj me njerëz të pa fytyrë si këta? Nuk shkonte asesi. Nëse Gjansu nuk ishi këta ata dy në obor, dhe nëse ajo nuk do dëshmonte për lidhjen e tyre, ajo grua ende do të qëndronte këtu. Më shiko mua. Të them diçka, edhe Kerimani është përzier në këtë punë. Baba, për shkak sa e zurm Hazallin. Ajo po të ishte ngatruar në këtë trillim nuk do të bënte këtë. Bija ime e bukur, këta janë të mirë, të mirë, si uritur. Të gjithë njerëzit e mirë janë si uritur. Ata vrapojnë edhe pas kafshatës së madhe, pas kafshatës së vogël. Kush e di për çka nuk arritën të merren vesh. Sigurisht që keni të drejtë, baba. Shikoni se kush më thret? Ja, bi, të thashun ty. Gjyserini, tani ajo do t'a pyes Kerimanin se çka bëri ajo këtu. Qenë ka qmendur. Nuk mund t'a besoj se çfarë njeriu është kjo grua. Ju presh loja, tani vrapon pas timonit ajo. Hazal, Hazal, çfarë ndodhi? Çka ndodhi, bija ime, trego? Nuk ka gjë. Si nuk ka gjë? Dilara më tha hajde mere Hazalin. No, nuk bërë asha. Hazal, më se mbyll telefonin, Hazal. Uff. O zota jo vajzë, nuk mund të ecë. Qka është ajo? Qka të shiron kaqurel? Po nëse vjen policia këtu? Mos vallë, janë policia civil. Përshëndetje, Selati. Përshëndetje. Ai, ashtu desha të marrë diçka? Të marrë dy pako biskuita me kajmak? Shiko edhe dy pako me fara kunglia? Jo, nuk ka nevoj për qese. Ai, nese, nese, mjep. Ti shkruaj këto në fletore. Por ju keni shumë borgj. Po ti më shiko mua sigurimet tuaj, unë këtu për Balteje jetoj, ja? Hajde, natën e mirë.
Erda, erda. Ej, plasma, o zot. O zot, o zot. Hajer. Moj këriman, për nga dole ti në këto orë? Shiko, sola biskuita me kajmak dhe falakulli. Hajde ti bëje çaj gati, të ulimi të pim bashkë. Do të ulimi, do të bisedojmë, do të pim dhe çaj, do të shikojmë dhe film. Moj këriman, mua më merë gjumi, do të shdrije mu. Qfar gjumi mu i në këto orë, apunjit, ja? Hajde bëje gati tani çaj, hajde. Aj, aman. Shiko, shiko. Ajo në ka llogaritur budallaneve. Në ka mashtruar të gjithve. Prej ditës që u rëzua ajo, unë nuk mund të flej si duhet. Gjansu, ajo është e keqe. Kjo është diçka e keqe, asë gjithë tjetër. A e din babaj për këta? Nuk e di, për nëna ime është lajmëruar sigurisht. Çka edhe nëse e din? A e mendon vetëm për veten. A ti nuk i intereson asë kusht tjetër. Sema, ti zbrazi këto kurse, unë do t'i zbraz do lapët. Në regull. E, pra, deri këtu, ishte mashtrimi dhe gënjeshtra. Apo jo, motër? E, mos e haro rrugën e drejt. Nëse haron, mund të ndodhë gjdo gjë. Qka po flisë një aty? Për kë po bani thashe theme tash? Për askën nuk flasim Hazal? Ne po flasim në përgjithsi. Gjdo gjë është në sheshë. Apo jo, motër? Shht! Se ma do t'a shohë është di? Emine, qka ndodhi ajnë nuk janë gati tesha? Po bëhemi gati, zonjë. Por një valigje nuk do t'i zë teshat e saj, zonja Dilara. Ajo ka shumë tesha. Nuk ka rëndësi. Ju vendosni vetëm teshat e saj. Pjesën tjetër do t'a dërgoj më vonë. Nën, si ka mundësit më të bësh mua? As pak nuk të dhim se mon. Unë jam vajza jote. Ti më linde mua. Pa marë parasysh adon ose jo, unë jam vajza jote. Unë nuk kam vajzë si ti. Unë nuk kam një vajzë mashtruese si ti. Nën. Hazal. Edhe ti mos u gëzo shumë, Zema. Pasi sërish do të vion. Dhe kur do të kthejmë, unë të dyja do të dilni jashtë nga kjo derë. Do të shihni jo. A të vendose mirë. Urdhëro. Vendose vetë mirë. Ha, merre. Ata lumshin duart. Edhe biskuitat janë të mira, po. Të freskët mirë. Sheqer nuk e, ha? Biskota ke, çka të duhet sheqeri? Në rregull, në rregull, do ta grim biskuitin. Hajer, sante unë do të flej të ti. Qka? Ku? Këtu të ti do të flej. Mua nuk ka nevojt ma shtrosha, vetëm një batanie dhe më mjafton. Unë do shtrijem dhe do të flej këtu, jo ati është vendi vogël për mua. Kiriman, mos u çmendë ti, banesa jote është këtu, pse të flejsh të unë ti? Shiko, Hajer, turp të kesha. Par, besti turp të kesha. Ka sa vite që jemi komshimene, ti qofte dhe një dit nuk ere të unë dhe të mpysësh, si i kalemi në rajnë, a kam të ha, a kam të pia, qka për vua ju nga ajo, ha? A shtrika ta si shpirtin të unë da, ti qofte dhe një herë nuk pjetë a gjera, po të lumët, moj, të lumët, ha? As një herë nuk e pjetë se si jam unë. Mos hapë. Fajs. Pse të mos e hapë? Të bëf shakur, ba mos hapë, dirë në gjerë, mos hapë. Policia. Çka bëre ti që policia më vjen para dere në pikë të natës mua? Çka bëre ti? Kiriman, AKÇTP është këtu? Po, këtu, urdhëroni. Të kanë lajmëruar në polici. Mos ofroni se do idhem. Do idhem për besë, mos ofroni. Ka një ankesë nga Lush. Es në stacion. Unë nuk kam faj për mua, ka shpifur. E, më shpejt. Ka shpifur të idhem. Qa bëre, më sërish, të pijes ty, qa bëre? Ti e gruaja në mosh, ullu në një vend. A shoqe je ti, moja? A kujshi je ti, a? Tur të kërë faj kujshi. Në regull, në regull, shpirt, në regull. Apo pingji?
Nuk e di, nëna e ti është në operacion, ajo ka gjakderdhje. Pas operacionit do të shërohet, apo? Sigurisht, shpresoj. E ati të unë. A i uritur ti, a i uritur. Nëna jote do të shërohet, të vi pranteje. O Zot, ruaja nënën këtij djali. Të lumtë të ty. Alo, Gylseren, ku je ti? Unë nuk mund të vi tani. Si nuk mund të vish? Bashortja Oskanit është në spital, ajo ka gjakderdhje. Ajo shumë keq tani. Bebe në kate unë, sa të vi Oskani do të vi sigurisht. U lodha nga gënjeshtrat e tua. U lodha! Çfarë thua, çfarë gënjeshtra? Gruaja është në prag të vdekjes, po të them ajo është duke e vdekur. A nuk je ti një njeri? Ti mendon se po tallem unë? Më njëherë e ja dhe merë vajzën tënde, për ndryshe do ta dërgoj unë. Sigurisht që do të vi ta marr vajzën time. Tani ti më trego mua, çka bëri Kazalli që i hidhëruar kaq shumë? Çka ndodhi, Dilara? Çka ndodhi, çka po thot? Çka mund të thot, baba? Ajo po gënjen tër kohën, çka mund të thot? Gjihani na braktisin neve për një grua të tillë. Ai do të mbushet me mend, bi. Ai do të mbushet me mend, por frikohem se atëherë do të jetë shumë vonë. U bë vonë, baba. Më u bë vonë. Jo, mos thuaj kështu. Ai është burrë yt. Ai mundohet të mbushet me mend dhe do të vi sërish pranë teje. E çka nëse pendohet? Kjo gjë nuk rregullohet më. Edhe ju mjaft e përsëritni gjën e njëjtë. Gjihani nuk ndryshon. Vla, do t'ja vla, prit. Vla, parat? Vla. O, Gylseren. Gylseren, a doli nga operacioni? Jo, për tani do të del. Vla. Gylseren, i kam arruar kuletën në shtëpi. I kam një 5 euro borsh kredit taksistit. Sigurisht, sigurisht, meri këto. Urdhëro, faleminderit, vla. Oskan, unë duhet të shkoj. Çka, mua duhet Malizhanin? Po. As me motrën nuk mund të kontaktoj, Gylseren. Të lutem, mos më lini vetëm mua këtu. Motra jote do të vi pas pak. E ushqeva dhe e pastrova. Pas pak do ta zërë gjumi. Po të mos ishte në lidhje me Kazallin, nuk do të shkoj asesi. Patjetër duhet të shkoj. Hajde më. Faleminderit, Gylseren. Faleminderit. Zoti ndihmoj. Faleminderit shumë. Bir. Djalim si Luan. Mos u bëj merak. Nëna do të shërohet, do të shërohet sigurisht. Jo, bi, nuk do të vi, përbesh nuk do të vi. Ajo ta lambiko këtë, shiko, dëgjove. As nëna jote nuk të donë ty. Gruaja që të rriti nuk të donë. Do të shikni jo. Zonja Dilara, zonja Dilara, më vraponi. Çka ndodhi? Hazalli është në teras dhe ajo duket shumë keq. Asnjëri nuk më deshet mua. Asnjëri nuk më deshet.
Hazal! Nën mos u afro! Mos u afro se do të hedh veten! Do të hidhem dhe kësa heret do të shpëtonin nga unë! Ti nuk më deshe mua! Ti nuk më deshe mua! Ti nuk e deshe vajzën që e mbajte 9 muaj në barë për Johnson! Po ti Johnson e deshe mua nën! Por ti duhet mua të më duash! Unë jam vajza jo dhe vërtet! Johnson mi vodi ëndrat mua! Ajo ma vodi nënën! Ma vodi nënën, baba e ndër çdo gjë tjetër! Gjithë qka! Asgjë nuk të mjafton ty, apo? Asgjë nuk të mjafton! Ti e vetjake, Hazal! Ti e mendon vetëm vetën tënde! Gjdo herë mendon lumturin dhe nevoja tua! Tërë kohën ke luajtur! E ndë po luan! Mjaft! Mjaft, ma! Nën! Nën! Nën, mos shko! Emri dhe mbiemri? Emri dhe mbiemri? Keliman Aqtepe. Adresa? Shiko, kryeshef, të betohem, për besë nuk i kam vjedhrun, po ti kisha vjedhrun, të ti kisha me vete tani, uver, bovsha se nuk i kam vjedhrun, ato janë duke shpifur për mua. Përgjigju në pyetje që të parashtrohen. Adresa? Rruga Omera jam. Alo. Përshëndetje, zotin Rami. Unë jam komandanti Betretin nga zyra për hetime. Përshëndetje, zotri Betretin. Si duket, ju keni denoncuar dikë. Po. Keriman Aqtepe. Personi momentalisht është në polici, tani po ja marrim dëshmin. Bukur. Por ajo ju ka thënë kolegve se nuk ka vjedhur asgjë. Vathët qenë kanë dhe ju. Ajo e thot këtë. Një minut. Vëthët i morja, po mësi ke ty. Jo, baba, të unë janë. Jo, vëthët që nga të nësja ime. Vjedhja mbeti pa dëshmia, po jo. Pra... Eja një ju. Eja një deri këtu dhe bëni ankes. Ja, a i po thotë të shkoj ma tjetë të bëjmë ankes. Baba, pse të shkoj unë atje? Mjaftu të rpruam. Zotir Ami. Atëherë nga kjo nuk del asgjë. Gjukaci mund të revoltohet se bëjmë punë pa dëshmi. Në regull, po mund të bëjmë kështu. A mund të bërgos një atë? Sigurisht, mund të bëjmë. Mirë, bëni ashtu atëherë. Letë mbetet sa ma gjatë që ka mundësi. Çfarë grua më shërshme e ti? Sa bukur ne të të shpëtonim nga jo deri në fund të jetës. Zonja Emine? Urderoni, zonjë. A ka mundësi të athirit një azmion këtu? Urderoni, zonja Dilara. Azmi mere karotën që është brenda dhe vendose ku të duash. Pastaj merë Hazalën dhe dërgojë te nëna e saj. Nëse nëna e saj nuk është në shtëpi, atëherë prit derisa të vijë. Zonja Dilara. Emine, ti bëje gati valixhen dhe vendose aty. Harova telefoni. Vetura është para derit, tani do këthejmë.
Vlad, jali, doli. Në regull. Ku po shkojmë? Nuk e di. Të shkojmë në klub, mundet? Po, po, në klub do shkojmë. O zanë të shkojnë në shtëpi unë. Shkojnë e se shkojnë shtëpi? Sërish do të hapi diskutimi për Azalin, edhe ashtu mjaft të mërzit e ti. Nuk do të shkosh në shtëpi. Of, me të vërtet nuk e besoj. Kur më kujtojt, po të shmendem. Gjansu, të lutën të mbyllim më këtë diskutim. Nuk do të flasim më. Shikon, mjaft të mërzit e ti. Të brish morali, u idhrove, mjaft. Hajde. Hajde tani. Nuk bën kështu ngjallu pa gëzohu. Prita lëshoj një këngë. A nga galeria e more veturën? Aha, pre atje e mora. Do shta nuk të idhrojnë se e ke marrë pre aty. Jo, shpirë pse të idhrojnë. Pas e gjëzha të rulli e din. A i vetë më tha vetura që nërën kodë mere kur të duash. Ozan, që ka pëndodh? O, Zot! Zbrit nga vetura! Zbrit! Kush jeni ju? Kush jeni ju? Çka dëshironi? Ozan! Më lerë mua! Më se prek motrën time! Më lerë mua! Lere të thash! Ozan! Lishëm! Ozan! Ozan prek! Lishëm! Ozan! Çka dëshironi prej nesh? Hape derëm! Ozan! Në regull, mos u frikëso. Ozan, çka po ndodh? Ozan! Zbrit një poshtë! Zbrit poshtë! Dil nga vetura, dil jashtë! Kush jeni ju? Çka dëshironi nga ne? Lerë më mua, mos e prek motrën time! Më lerë mua! Lerë më të thash! Mos e prek motrën time! Lerë më mua! Ozan! Çka dëshironi prej nesh? Hape derën! Ozan! Në regull, në regull, mos u friko. Në regull, mos u friko. Nuk do të ndodhë asgjë, në regull. Vla, me djalin është një vajzë. Qfar vajzë? Si duket motra e ti, a i thosht e lërin i motrën time. Qa? Qa keni bërë ju? Qa keni bërë ju? Jua nuk e patë se edhe ajo vajzë hypi në veturë. Vla, ishte e rësirë. Nuk e kemi vrejtur. Nuk e keni vrejtur. Shumë bukur. Nuk e keni vrejtur. A ta marim edhe vajzën, vla? Jo. Jo lironin të dytë që të shkojnë. Vla! Lërit të dy, ju thash! Lërit të dy! Thoni se keni bërë gabim dhe lërit të lirë të dytë. Shok, në falni, por ka ndodhur një keq kuptim. Çka do të thot keq kuptim? Jemi ngatruar. Çka do të thot se jeni ngatruar? Në falni, shok, ka ndodhur një keq kuptim. Ju në mërët me dhu këtu. Një kështu do të plisni edhe në polisi. Ka ndodhur një gabim. Si ndodhin keq kuptimet e tila? Alarmi rejshëm, urdhroni në veturën tuaj. Ozan, mos u grite atë këtu. Natën e mirë. Ozan, hajde. Kush jeni ju? Kush jeni ju? Ozan, neja! Hajde të ikim! Harun? Çka po ndodh për hir të Zotit? Pse e kidnapove Ozanin? Cili ishte plani? Kishe një plan! Që ta fitoj besimin e Ozanit, kisha një plan të mrekullueshëm! Unë du të isha shpëtimtari gjallit të vetëm të gjihanit. Por unë nuk i kam llogaritur në planin tim njerëzit e mi budalenj. U frikova shumë, mendova se do të bësh diçka të keqe.
Çka të keqe? Hë? Ti vras për shembull? Hë? Sigurisht që jo. Shlujtër! Çka? Çka të keqe? Gata di unë? Ti ende nuk më ke njohur mua, po? Gjandan, ti ende nuk e ke kuptuar se cili është qëllimi im, cila është arsyeja ime dhe sa lark mund të shkoj unë. Ti më pa të thënë mua se nuk do t'i prekish fëmijët. A nuk ishe ti ai që thoshe se fëmijët për mua janë vija e kuqe? Po nuk i prek! Ata janë vija e kuqe për mua, ti ende nuk e kupton se çka po them unë. Unë e kisha një plan për këtë shkak e kidnapova Azanin. Unë kisha një plan të them. Aktore janë këta, për besnën e bijen aktore. Pa shiko sa bukur aktore, Gjilseren. Ti pse nuk merë pjesë të ndonjë i garë për aktrim, do të fitor shumë para. E dija, po, ti që nga fillimi e dija sa e mutec. Ju përgatitet së bashku gjdo gjë. Ti që të marë gjdo gjë nga jetë e ime së bashku me vajzën të ndë bërë plan, se ajo nuk mutec. Ja ka që për u le vetën ti. Qfar njerëz jeni ju, më thuaj? Vajza poec, poec. Pse e prish një gëzimin e saj, pse? Gjulseren mos aktrosi e pafajshme. Mjaft. Dilara ne nuk shkuan bashkë të mjeku. Mjeku a nuk u tha se nuk mund të ecë ajo? A nuk u kujtohet? Po më kujtohet, ajo atëherë nuk mund të ecëte. Por tani po. Kjo të solli një ide tjetër në kuptim. Çfarë po thotë? Si mund të flasish ti kështu? Si mund të flasish ti kështu? Ti nuk mund të shpifish kështu. Më mirë është të më shpifish. Çka ndodhi me ty? Çka ndodhi me ty, Bi? Bi? Po shpif, apo? Po shpif, do të thot. Ja shikoj se... Apo shpif. Ja shikoj se si doli në shesh gënjeshtra juaj. Dera është e mbyllur, apo? A, e mbyllur, e mbyllur është. Hazal, vajz, ti si gënjeve të këto njerëz, e askush nuk arriti të zbuloj ty, a? Askush, a? Heshtë, shumë po flet ti. Harun t'i e ndë po vuan shumë. Pa. Unë vite me radhe po vuaj. Njëjtë si atë ditë që e humba hajalin. Lejmë roqë ataj që t'vi këtu. Qataj, a do të vishtë, lutëm? Ti aje në vedie se sa shumë e dëmton vetën. Kështu duke i dhënë flakë gjithë do ditë e më shumë flakës, lëre dhe haro gjithë do gjë. Pse të jetojët herë? Cila do tjetë arsye jetës ime? Kjo dhimbje është i vetë mi shkak që më lidhë mua për jetën. A nuk e kuptonë? Nuk e kuptoj, Haro. Dhe nuk besoj se do të kuptoj. Asje pres të kuptosh ti. Urdro, vla. Qataj. Ti thëriti ato tre persona që i siguruan për kidnapimin e Ozanit. Bëjat që duhet dhe për cili prej këtu. Ata më asë njerë nuk do të bëjnë asë një pun për mua. Nën,
Nëna nuk do të flasësh me mua. Nën. Nën, në rregull. E di se je hidhuruar, por a nuk do të më flasësh? Së paku më shiko në fytyrë, nën. Hesht. Më në fund të erdhe. Po ecë? Hymë brenda. Gilseren? Hazal. Mere valigjen. Valizën mere. Jo, jo. Nuk është e mundur. Nuk është ajo që mendoj. Nuk është. Hazali u shërua? Pikërisht ashtu siç mendonësh. Ka kohë që ajo po ecë. Hajde shko në dhomë. Jo. Hajde. Oh, shikon. Ah, shiko se si flet. Uff, o zot, qëfar nëna jam unë? Qëfar nëna jam unë? Qëfar familje kam rritur? Mashtruese, trilluese, gënjështare. Uff. Ah, mos bëj kështu për hir të zotit. Gjysëren, të lutem mos bëj kështu. Ti kotë se kotë i shkatron vete. Ajo më futi të gjallë në dhe mua. Në të gjallë më futi në dhe. Qka po thua ti, mos folë kotë se kotë. Biri babit. O të bëfësha kurban ty unë, ma. O qingji babit. O të lutë mos qaj, mor birë. Të lutë mos qaj. O të gjani babit gjall. O të bëfësha kurban ty. Zonja infermejere, bashkëshortja ime është në operacion brënda. Më thoni, si është gjendja saj? Nuk e di, unë jam nga njësia tjetër. Faleminderit. O birë, po të lutem mos qaje, mor birë, ke uriti. Po nuk e dini sa ora të jep të qumë është në rajtë. Ta pjesë motron, me siguria jo e dinë. Të lutem motër për gjigju, me telefonin të lutem, me këri manjak hape telefonin për gjigju të them. Aj, të lutem. Të lutem, mos më lër mua me këto moravece. Çfarë moravece? Ti je moravece. Zotri polic, zonja police, a ka mundësi të porosisim diçka për të ngrënë këtu? Mas i një tost, jo, dy tosta, si dhe diçka të ftohtë. Po vdes nga uria, moj, nga uria po vdes këtu. Vajs? O, zoti madh. O, zoti madh. Qka bëra unë që mësullin në mesë këtëri njërzve prap? A të dërguan edhe ty në spital. Qka? Qfar spitali?
në spitalin për sëmundje infektive. Laj, larkë qoftë, larkë qoftë. Bile më jatë goj. Vajzë të janë nuk të morën nga hoteli? A. Vajzë, ti shdo kënd e logarisi vetja, apo? Haj larkë atje. Pse të morën atëherë? Për vrasje. Oh, shpirt. Ju jeni afër me Nuraj Qallëshkanit? Unë jam zotri. Unë jam bashorti i saj, kjo është djali jonë. Zoti e ruajt. Të gjithve, çka ndodhi? Si është gjendja brenda, më thoni? Tani sa përfundoi operacioni i bashkëshortes suaj, zgjatja afërsisht 6 orë. E ndalëm gjakderdhjen, por gjendja e saj është kritike. Tani do ta dërgojmë në kujdes intensiv. Kujdes intensiv? Nuk kuptoj. Kur do dinë nga spitali? Kur do shërohet? Një javë, dy javë, apo më gjatë? Do qëndroj këtu. Si quheni? Oskan Gülpner, ndërsa kjo është Gjani. Zoti Oskan, që truri i saj të mos lodhet më shumë, ne tani e mbajmë në gjumatë. Këtu nuk është me rëndësi se kur do ta lirojmë të kthehet në shtëpi, por ajo sa më shëndosh të zgjohet nga operacioni. Pra ne duhet ta verifikojmë se sa është dëmtuar truri i saj. Dëmtuar? Çfarë dëmtimi? Zoti Oskan, bashkëshortja juaj përjetoi një gjakderdhje të madhe. Nëse keni dëshirë të presim deri nesër dhe të flasim për detajet. E kaluar qoftë. Falënderit. Si që pat, ka që ishte. Përveç dy gabimeve të vogla nuk kishte asgjë serioze. Nuk kishte ndonjë problem të madh. Në rregull, faleminderit shumë. Shumë mirë keni punuar. Ju lutem zoti Xhihan. Shok, ju falenderoj të gjithëve. Ju lova juve, më falni. Tani çdo kush në shtëpinë e tij, pushoni pak. Do të takojmë gjatë orarit të punës nesër. Urdhëro, Xhihan. Alo. Jo, dërëm, si është gjendja të kjo? Mirë, pëshkon, mirë. Nuk ka asnjë problem që do të na dëmtojnë edhe. Edhe ne nuk prisnim që të ketë ndonjë gabim. Jo, dërëm. Ende nuk e gjeta se kush na ka bërë këtë gjë neve. Nuk e di, Xhihan. Më beso se nuk e di. Rruga Kafadar numër 45, Kallëgja. Bukur. Të lumë që dajë.